Sërish së bashku këtu në A2CNN në Dita Jonë, mirëmëngjes kolegë. Pra është data 4 qershor dhe ne jemi këtu nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta për të bërë shoqëri aq më tepër në ditë speciale si kjo sot, më tepër e veçantë, është ditë e Bayramit, kështu që i urojmë të tërë ata që festojnë në këtë mëngjes, do të kemi edhe ne mundësinë tonë në program ta kujtojmë këtë ditë dhe të flasim vërtet me detaje, le të themi, pse jo, edhe mënyrën se si festohet. Mirëmëngjes nga unë Aluna Miga dhe gëzuar. Mirëmëngjes nga unë Blendi Sale, gëzuar Bayramin që të gjithëve, zonë zotrin, ne jemi së bashku nga e hëna në të premte në këtë ekran, bashkë me miq edhe kolegë të tjerë që vinë na bashkohen. Sot një ditë e veçantë natyrisht urojmë të gjithë besimtarëve, gjithë atyre që kanë pushim, gëzuar ditën e pushimit, gjithashtu. Kështu që ja disa prej temave që do të prekim sot në programin tonë. Sot në Dita Jonë me kolegun e ekonomisë dhe biznesit Angelo Aruni, do të flasim për lejet e ndërtimit, projektet e cilave kanë kapur vlerën e 177 milion eurove, vetëm midis janarit dhe marsit, ndërkohë që 144 milion euro ndërtime planifikohen vetëm në Tiranë. Do të flasim gjithashtu për disa prej zonave më të varfra të vendit sipas Instat, si dhe për qarqet me më shumë aktivitet ekonomik. Kjo martë shënon edhe fundin e muajit të Ramazanit dhe sjell për miliona besimtarë muslimanë në gjithë botën festën e Bayramit të Madh. Për t'i uruar si duhet të gjithëve dhe për të folur pak mbi kuptimin dhe rëndësinë e këtij muaji dhe feste, ne kemi ftuar sot në studio dy miq të cilët kanë agjëruar, ndërsa sot festojnë Bayramin. Ata janë përkthyesja Smeralda Çaça dhe kritiku letrar Agim Baçi, mik i programit tonë, të cilët e kemi pak më vonë këtu në studio. Situata politike në vend është kthyer tani më në një lojë të çuditshme shahu, ku lëvizjet janë të befta dhe shumë të rrezikshme. Kjo fushatë zgjedhore premton të jetë ndryshe nga të gjitha që kemi përjetuar më parë, me majorancën që vijon fushatën elektorale, ndërsa opozita përbetohet se më 30 qershor nuk do të ketë zgjedhje pa të. Në një përpjekje për ta kuptuar më mirë këtë gjendje surreale, ne kemi të ftuar sot në studio analistin Dritan Shano. Shumë do të flasim me Dritanin pak më vonë, kështu që programi do të jetë i plot zonja e zotrinë, do të kemi pak nga të gjitha këtu siç mundohemi që të bëjmë çdo ditë. Por sot ne duam t'ju ftojmë në një bisedë, në një ndërveprim ndërmjetnesh në Facebookun e A2CNN që ka të bëjë pikërisht me festën që festojmë sot në Shqipëri. Është diçka e veçantë se kishim pashkët pak kohë parë, jo një po dy palë dhe pastaj Bayramët kur i kemi e kështu me radhë. Dhe është e bukur sepse ne në Shqipëri, pavarësisht se cilës fe i përkasim, i festojmë festat fetare, bëhemi pjesë e njëri tjetrit dhe pse ndoshta nuk na përkasin festat e caktuara, por gjithsesi i respektojmë, si në këtë rast për shembull ishte muaji Ramazanit ku besoj të tërë kanë respektuar miqtë e tyre që e kanë mbajtur dhe që e festojnë sot pra për shembull gjatë ditës ata që e vërtet. Kështu që pyetja që ne ju drejtojmë në Facebook është a i festoni ditët e shënuara të besimeve të tjera, pra të besimeve të cilave ju nuk i përkisni. Kanë ardhur mjaft komente interesante, do t'i lexojmë. Ke ndonjë festë të preferuar të një besimi i cili nuk i përket? Su përgjithshme një herë. Mendoj. Po ja, ky festa e Bayramit besoj që është një festë e madhe, shikoj që të tërë ajo që më bën përshtypje pastaj që ndoshta edhe me të ftuarit tanë dua ta prekim, është ky muaj i Ramazanit. Pra kjo ideja e agjërimit më duket diçka shumë sublime, diçka shumë e veçantë që jo të gjithë e bëjnë, të tërë kanë dëshirë ta provojnë, por asnjëri nuk e merr guximin dhe ata që guxojnë dhe çojnë deri në fund është vërtet. Unë di që ti tani edhe se kemi bërë asnjë bisedë bashkë, më thuaj koleg. Ti e ke ndërmend që ta bësh një vit ta provosh një agjërim. Po pse jo, dua të provoj atë ndjesinë. Pra e shikoni. Mirë, brenda asaj jemi këtu në emision bashkë, mund të kesh edhe surpriza, nuk i di, gjithsesi. Por gjithsesi, i festojmë dhe i urojmë që të gjithë për këtë festë natyrisht, pavarësisht se mund të përkasim të tjera besime. Le të kujtojmë që jemi tek festa që mbas pak do të realizojmë edhe një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Ornela Joti, e cila ndodhet pikërisht në sheshin aty ku pak minuta më parë u bë edhe ajo le të themi falja e madhe dhe do të ketë shumë për të na treguar gjithsesi. Mirë, ecim atëherë me ritëm të shpejtë, si gjithmonë jemi me kolegun tonë në mëngjes. Erion Jaku është Erion Dushi, i cili i themi mirëmëngjes, faleminderit që je me ne dhe linja për ty. Faleminderit dhe gëzuar të gjithë besimtarëve musliman. Mirë, ju njohani me lajmet, kryeministri Rama është përgjigjur nga kurbimi pretendimeve të opozitës se janë dhunuar gjatë protestës së 2 qershorit. 2 protestues djeshëm babë bir ishin masakruar nga ata vet. Nga ata vet. Huligan me shkopa hekuri që ju shkaktuan gjithë ato dëmtime mund mes protestës. Si mund shkojnë përzihen në turma ku disa vinë me shkopa hekuri. Si mund shkojnë përzihen në turma ku në vijën e parë janë njerëz
me kapuç zi. Policia e Tiranës procedoi 60 protestues pas dubimit të opozitës së bashkuar, i cili u tensionua në dyert e parlamentit. 42 prej tyre u arrestuan, ndërsa 18 të tjerë po ndiqen në gjendje të lirë, pasi sipas policisë akuzohen për akte dhune dhe goditje ndaj uniformave blu, ku nga hedhja e kapsollave, gurve apo baterive me fishek zjarr u lënduan 10 efektiv dhe 2 protestues. Teksa akuzohet nga opozita se përdori policin për të dhunuar protestuesit, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj publikoi një video që sipas tij hedh poshtë akuzat e Partisë Demokratike. Në video duket një grup protestuesish të cilët konfliktojnë fizikisht me njëri tjetrin. Njëri prej tyre i moshuar qellohet në kokë me sende të forta, ndërsa një tjetër rrihet nga disa protestues të tjerë. Sipas ministrit, video kërkon një përgjigje publike për situatën e akuzave monstruoze kundër policisë, të cilat sipas tij rezultuan në një bllok të turpshëm i ngjashëm me atë të çadrave pistolet si në vitin 2011. Publikohen listat përfundimtare të zgjedhësve. Mbi 3.5 milion shqiptar janë votues të zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Drejtori i përgjithshëm i gjendjes civile deklaron se votuesit mund ta gjejnë emrin online, si dhe në zyrat e gjendjes civile ku afishohen listat emërore. Referuar shifrave të gjendjes civile, numri i zgjedhësve këtë vit është më i lartë se në votimet e 2017-s, me rreth 80.000 votues më shumë. Bashkitë kanë lëshuar dorën në prag të zgjedhjeve vendore me dhënien e lejeve të ndërtimit. Gjatë 3 muajve të parë të vitit, në territorin e vendit janë miratuar 245 leje, apo 10% më shumë se një vit më parë, duke treguar se bumi i ndërtimeve vazhdon dhe madje po lulëzon. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, projektet e miratuara kapin vlerën e 177 milion eurove. Diçka që bie në sy është se përtej vlerës, lejet e dhëna për hotele janë edhe më të mëdha, nga sipërfaqja 285.000 metra katror është hapësira e parashikuar e ndërtimit, më e madhe se të gjitha lejet për hotelet e dhëna nga viti 2016 e deri në fund të 2018-s, apo 7 herë më e madhe se hapësira e sheshit Skënderbej. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje. Faleminderit Erion, në fakt haruam të pyesnim edhe ty pak më parë, sepse bëma të pyetje në Facebook dhe duke qenë se Jo, nuk harron, po e lëm për fund se ai do kohën e vet tani. Erion, ti feston ose bësh pjesë e kremtimeve të festave që nuk ti përkasin festën dhe ti ortodoks apo janë mos ka? Po, patjetër. Unë jam ortodoks, por patjetër që dua t'ju uroj të gjithë ata që festojnë, se jo, ata që kanë agjëruar një muaj. Besimi ndonjëherë është shumë i thjeshtë. Le të duam njëri tjetrin që të rrëfejmë në një mendje, apo duaj dhe në njëri tjetrin, thuhet në librat e shenjtë, sikurse unë ju desha juve. Kështu që me kaq, besoj kemi thënë apo. Shumë mirë jo dhe për ta analizuar këtë gjë, se po mendoja pak se çfarë është që bën Shqipërinë një vend realisht veçantë, duket sikur po i biem gjoksit për të tolerancën fetare dhe por është fakti që ne jemi bashkë dhe mund ta prekim njëri tjetrin. Se imagjinoj njerëz janë të feve të ndryshme dhe nuk takojnë kurrë dikë që ka agjëruar, ndërsa ne kemi miq e shok. Pra ata vinë në tonat dhe ne në të tyret është fakti që jemi të gjithë bashkë në një vend të vogël që bën të njohim fetë të tjera dhe të respektojmë. Mirë, faleminderit, do takojmë në lidhjen e dytë së bashku. Faleminderit juve. Okej, dakor. Mirë, jemi në mëngjes, është ora 7:08 minuta dhe besoj përpara se të bëni planet tuaj për të dalë nga shtëpia në këtë motë i cili gati po na lodh pak me këto tekat e tij, por të shikojmë se si do të shkojë ky mëngjes, i cili duhet të thonë të paktën për ne që kemi dalë herët. Nuk ka shi, por që është paksa e vrentur, nuk e di se si do të ketë shi në vazhdim apo jo përpara se të dilni nga shtëpia. Është Tanja Porja e cila si përherë ju informon dhe ju jep se edhe këshillat e nevojshme për këtë mëngjes. Mëngjes Aulona, mëngjes Blendi, mëngjes shikues ADCN, në fakt dhe mëngjeset e tilla nuk është se do të kemi shpesh, pra janë në gramat e fundit këto lloj mëngjesesh. Po, ke thënë ti nga enti jam duket fillon të patjetër. Plaku dimër po vdes. Po, do të thotë që nuk do të kemi asnjë ditë me shi, megjithatë për ditën e sotme do të ketë kthjellime dhe veranciat e herpashershme. Veranciat gjatë pjesës së parë të ditës janë të fokusuara në zonat perëndimore, ku nuk preshet mundësia e shirave të përkohshëm në zonat të izoluara, ndërkohë në pjesën e dytë të ditës kemi fuqizim të verancirave dhe spostim të gjithë sistemit verancirave drejt zonave lindore, duke gjeneruar shira të dobët në pjesën më të madhe të zonave malore, por shira më të konsiderueshëm priten në zonat veri lindore gjatë pjesës së parë. Vlen të theksoj që ditën e nesërme kemi përmirësim akoma të mëtejshëm të kushteve të motit, por edhe të vlerave termike. Temperatura e sot ka mësuar një rritje të lehtë në orët e mëngjesit, është shënuar 7.6 gradë sot në mëngjes, kjo në zonën e Kukësit, ndërkohë më të larta janë temperaturat në pjesën tjetër të zonave malore.
Për sa i përket orëve të mesditës, kemi rritje akoma më të ndihshme, presim që maksimumi të shënojë nga 21-22 që shënuar një ditë më parë, sot ngjitet në të paktën në 24 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit për territorin shqiptar për ditën e sotme. Shumë mirë. Faleminderit Tanja. Mirë, do të kemi mundësi të marrim të tjera informacione më vonë me Tanja në lidhje me motin dhe me rajonin. Dakor. Por tani është koha zonë zotëri që të marrim vesh se çfarë ndodh nga fushat e sportit. Natyrisht këto kampionatet e mëdha kanë mbaruar. Diku trafikun më mirë. Jam trafiku sepse jam kurioze që sot është një ditë pushimi dhe të shikojmë pak si do të jetë. Do të jetë më shumë jeshile apo me të kuqe ato lëvizjet e makinave. Ndjekim. Shikojmë këtë hartë zonë zotëri dhe nuk ka trafik. Okej. Pra kemi trafik shumë pak në qytet dhe mund të shikojmë se ngjyrat e kuqe apo portokalli shfaqen nëse mund ta afrojmë edhe pak vetëm në qendër të qytetit. Pra, zonat e tjera dhe unazat që rrethojnë Tiranën në këto momente janë të qeta dhe në të gjelbër, që do të thotë se mjetet lëvizin lirisht. Shikojmë për shembull rruga e Durrësit është krejtësisht e lirë tani, përveç se momentit të fundit ku ajo bashkohet me sheshin Skënderbej pranë muzeut kombëtar atje, rruga Kavajës edhe kjo është mirë deri tek tymi zonja Zotrin atje, në anën që drejtohet për poshtë, pra për nga 21 dhjetori ka pak vonesë në semafor. Shikojmë që ka pak vonesë tek Parku Rinia në bulevard dhe tek para Tajvanit në Unaz, pra në atë kryqëzim atje dhe tek ura e tabakëve gjithashtu pranë në rrugës e Elbasanit. Për ndryshe, rruga e Dibrës ka pak trafik kur bashkohet me rrugën e Barikadave dhe Zogu i Zi, pra bulevardi Zogu i Zi, kur prek Unazën në fund fare pranë ish stacionit trenit atje ka pak ngadalësim. Përveç kësaj, mund të themi se Tirana të mëngjes edhe për shkak të ditës pushimit dhe Bajramit, pra është lehtësisht e qarkullueshme. Mirë, ishte ky trafiku, me sa duket kam përshtypjen që gjatë ditës sotme nuk është se do presim shumë surpriza. Jo, kam përshtypjen që njerëzit do të dalin, ndoshta ata që do të festojnë do të hanë drekën tek njëri tjetri apo jashtë, por përveç kësaj pritet që sot jetë një ditë e qetë për sa i përket trafikut. Ditë e qetë. Mirë, shumë mirë. Një ditë e cila duhet shijuar, të paktën. Se mezi gjejmë parkim, pastaj le të rri sot. E mirë, gjithsesi është ditë pushimi dhe kjo është më e rëndësishme, duhet shijuar deri në fund. Mirë, dakor. Ecim tani, është momenti i lajmeve të sportit, lidhemi sërish me sotën e lajmeve, kemi atje Eral Kodelin, i cili na jep më të fundit që vjen nga sporti, apo jo Eral? Mirëmëngjes Blendi dhe Ulona, mirëmëngjes gjithë shikuesve të Dita Jonë dy CNN. Dhe Blendi Shkëmbi do të vazhdojmë bashkëpunimin, drejtuesit e klubit dhe trajneri gjetën akordin për të punuar së bashku edhe për një tjetër sezon. Shkëmbi dhe stafi i tij ka bërë një punë mjaft të mirë te Dursakët, sepse pas kampionatit të kaluar tu skuadra rrezikoi rënien nga kategoria. Teuta e mbylli këtë edicion në kategorinë superiore në vendin e 3 duke siguruar direkt një vend në Kupat e Europës. Do të qëndrojmë te futbolli shqiptar, aty ku vetëm 5 skuadra janë licencuar për Kupat e Europës: Partizani, Kuksi, Teuta, Laçi dhe Skënderbeu, por korçarët janë ende në pritje të vendimit të gjykatës së arbitrazhit sportiv në Lozan, rreth pezullimit për 10 edicione nga UEFA. Praktikisht 4 klube në garë për 4 bileta, me gjithçka që duke e vendosur prej fillimit të sezonit. Përsa i takon ekipeve të tjera, Flamurtari dhe Tirana nuk u licencuan për shkak të problemeve financiare, ndërsa luftëtari Kastrioti dhe Kamza nuk morën pjesë në proces. Rreth kësaj çështje ka folur edhe shefi i sektorit të licencimeve në Federatën Shqiptare të Futbollit, Eduard Gjini, i cili shpjegoi procesin e kryer me klubet e kategorisë superiore në sezonin që sapo mbyll, ndërsa saktësoi edhe situatën e klubit të Tiranës. Komisioni i licencimit mori vendimet përkatëse për të gjitha klubet dhe në këto vendime 5 skuadra e morën licencën për të luajtur në UEFA Competition: Partizani, Kuksi, Teuta, Skënderbeu dhe Laçi. Dhe u refuzuan 5 skuadra tjera, të cilët ishin Tirana, Flamurtari, Luftëtari, Kastrioti dhe Kamza, që në ato momente u përjashtua bile. Tirana aplikoi brenda rregullores, bëri një kërkesë për apel, një rrëzimin e kërkesës ankimore të Tiranës, lënë në fuqi vendimin e komisionit. Kundër vendimit, Tirana kishte drejt për 21 ditë të çonte në kas. Tirana se Kaq përsa i takon kësaj hapësire të parë sportive, Blendi dhe Ulona, linja sërish për ju. Shumë faleminderit Eral. Ishte Eral Kodeli zonë zotrin që na informon mbi sportin në çdo mëngjes këtu. Do të lidhemi tani me sheshin Skënderbej, ku na pret edhe kolega jon Ornela Joti, e cila ka ndjekur nga pranë edhe faljen e namazit këtë mëngjes Bajrami. Atë që kemi Ornela. Ornela, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Ornela, na dëgjon? Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Gëzuar të gjithë besimtarëve musliman në festën e Fitër Bajramit. Gëzuar po ashtu gjithë shikuesve të A2 CNN, për besimtarët musliman
kjo është festa me madhe, është Fitër Bajrami, njohur ndryshe si Bajrami i Madh. E siç e thatë edhe më herët ju Blendi, festa ka nisur me lutjen e mëngjesit të namazit, lutja e Bajramit. Ka filluar në orën 5:30 të mëngjesit dhe ka mbaruar diku rreth orës 6:15. Dhe siç mund të duket tashmë në sheshin Skënderbej i vënë në dispozicion tërësisht sot për gjithë besimtarët musliman, është kryer lutja e gjithë besimtarëve, një lutje drejtuar nga kreu i komunitetit musliman, Zoti Bujar Spaju. Ai u ka bërë apel besimtarëve, po ashtu i ka falendëruar për një muaj sakrificë, agjërim, e gjithashtu ka falendëruar Zotin që le themi që agjërimi i gjithë besimtarëve të pranohet. Ka bërë apel për paqe, për mirësi në të gjitha familjet e shqiptarëve, të besimtarëve, por dhe mbar shqiptarëve, pavarësisht feve të tyre. Në rregull, në fakt ne po shikojmë tani mbrapa krave të tu që sheshi është bosh, por kam përshtypjen që gjithë ai do të ketë qenë i mbushur plot. Kemi edhe planet po, ato janë të pak minuta më parë ndërkohë planet që janë, ja ku i shikojmë ndërkohë. A ka qenë vërtet i mbushur si herë të tjera sheshi Ornila? Në fakt, Aulona ka qenë i tej mbushur sheshi Skënderbej, mund themi që është hapësira që ndoshta në të tilla ditë duket që besimtarët janë të shumt. Ata kanë kryer ritin e tyre në gjithë sipërfaqen e sheshit, sigurisht ka pasur burra, gra, por ka pasur shumë të rinj, por edhe fëmijë. Kryesisht vendosur në rreshtet e para, fëmijët, ashtu si dhe prindrit e tyre janë ngritur që herët në mëngjes, më herët se ora 5 le themi, pasi teksa vinim drejt sheshit Skënderbej ka pasur edhe shumë besimtar që kanë nxituar për të kapur lutjen e mëngjesit, si duket për ta është një rit mjaft i rëndësishëm dhe është le themi lutja më e rëndësishme ajo e ditës dhe e mëngjesit të Bajramit. Tani siç duket Alona, siç e thatë edhe ju, kanë mbetur vetëm punonjësit e bashkisë të cilët janë duke pastruar sheshin, por mund të them që ndoshta ky do të jetë viti i fundit që besimtarët musliman do ta kryejnë lutjen në një ambient të hapur siç është sheshi Skënderbej, pasi është premtuar dhe jo më larg se dje edhe nga kandidati për kryetar i bashkisë, zoti Erion Veliaj, që xhamia e namazgjas pra rrugës Elbasanit vitin tjetër do të jetë e përfunduar. Është një xhami me kapacitet mjaft të madh ku të gjithë besimtarët ndoshta që ndodheshin në shesh vitin tjetër, jo vetëm për Kurban Bajramin, por dhe për Fitër Bajramin do t'i gjejmë atje. Mirë, të shikojmë nëse vërtet xhamia do të mbajë, do të ketë atë hapësirë të mjaftueshme. E dyshoj me të drejtën sepse janë shumë besimtarë, por është një vend i ri. Kanë do të kenë ata shtëpinë e tyre. Ornila, kesha edhe një pyetje të fundit për ty, sepse në ditën e fundit kemi vënë Kishën Katolike që ka bërë thirrje për politikës, për qetësi, për maturi, për të shmangur konfliktet. Gjithashtu dje Kisha Ortodokse ka pasur një deklaratë ku bën thirrje gjithashtu politikës në përgjithësi pa përmendur asnjërin që të gjejë gjuhën e mirëkuptimit. Ka pasur përmendje apo thirrje për bashkëpunime, për tolerancë, për paqe drejtuar politikës në këtë mëngjes të Bajramit nga komuniteti musliman? Në fakt, në ligjëratën e tij, kreu i komunitetit musliman ka bërë thirrje për paqe dhe për mirësi, por nuk e ka takuar pjesën politike, si duket le themi ka qenë një ligjëratë e mirëmenduar për të qëndruar i distancuar, ashtu siç e thatë edhe ju më herët Blendi që Kisha Katolike në mënyrë të veçantë dhe dje Kisha Ortodokse janë drejtuar në mënyrë të drejtë për drejtë politikës për të bërë paqe, dialog në të mirë të popullit dhe shqiptarëve. Kjo gjë nuk ka ndodhur të paktën deri më sot me komunitetin musliman dhe as në ligjëratën e kreut të komunitetit musliman. Dua të them Blendi që komuniteti musliman të paktën deri tani, përfshi edhe Kishën Ortodokse, janë të vetmit që pas festës ceremonive fetare zhvillojnë edhe pritjet zyrtare në selit e tyre ndaj politikanëve. Ndryshe ndodh me Kishën Katolike, e cila prej vitesh ka pezulluar, le themi, ose ka ndaluar të gjitha vizitat e politikës në selit e tyre. Sipas Kishës Katolike, ky vendim ka ardhur pasi festa është e të gjithëve, festa është e popullit dhe nuk ka arsye pse politikat i drejtohet selive fetare për të ulluar festën. Ndërkohë që kjo gjë nuk ndodh të paktën me Kishën Ortodokse, ku sa herë që ka pashk apo Krishtlindje politikanët vjojnë vizitat e tyre dhe nuk është një gjë le themi e ndaluar apo e deklaruar nga krerët e Kishës Ortodokse, e po kështu edhe me besimin musliman, ku sot
siç vijon tradita, të gjithë politikanët do t'i drejtojnë në mesditë komunitetit musliman për të uruar krerët e saj dhe po ashtu edhe besimtarët për festën e Bajramit të Madh. Nëse përtej politikës kjo është një festë e gjithëve, është festë e njerëzve të thjeshtë, të cilët vërtet e ndjejnë dhe e përjetojnë siç duhet edhe vlerën e sakrificës që kjo festë pastaj përshkron. Megjithatë, faleminderit Ornela Joti, drejt për drejt nga sheshi Skënderbej në këtë lidhje të drejt për drejt. Faleminderit. Zotërinë, zotërinë, sot është 4 qershor, ne do të shikojmë tani se çfarë ka ndodhur në 4 qershor ndër vite. Ky është kalendari, ne i quajmë kjo ditë në histori, e ndjekim së bashku dhe i rikthehemi pastaj me mediat online dhe disa prej titujve të fundit që do të gjejmë në to. 1789 hyn në fuqi Kushtetuta e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1802 hidhuruar për vdekjen e gruas së tij, mbreti Charles Emanuel IV i Sardenjës, heq dorë nga froni duke dorëzuar mbretërinë vëllait të tij, Viktor Emanuelit. 1876 një tren i quajtur Transcontinental Express arri në San Francisco në Kaliforni nëpërmjet hekurrudhës së parë ndërkontinentale, vetëm 83 orë dhe 39 minuta pas nisjes nga qyteti New Yorkut. 1878 nënshkruhet Konventa e Qipros. Perandoria Osmane ja dorëzon Qipron Britanisë, por ruan titullin e zotërimit të ishullit. 1917 shpallen për herë të parë çmimet Pulitzer për letërsi, histori dhe gazetari. Pulitzer është çmim vjetor, themeluar nga hungarezo-amerikani Joseph Pulitzer, nën kujdesin e Universitetit Columbia në New York. 1919, të drejtat e grave, Kongresi Amerikan miraton amendamentin 19 të Kushtetutës, që garanton të drejtën e votës për gratë. Amendamenti u dërgohet shteteve për ratifikim. 1920, Hungaria humb 71% të territorit dhe 63% të popullsisë së saj, kur traktati Trianon nënshkruhet në Paris. 1940, në luftën e dytë botërore, forcat naziste hynë në Paris për ta marrë qytetin vetëm pas 10 ditësh. 1965, grupi anglez i rockut Rolling Stones publikon Satisfaction, një nga këngët e tij më të mira. 1975, lindi në Los Angeles aktoria amerikane Angelina Jolie, vajza e aktorit Jon Voight dhe aktores Marceline Bertrand. 1989, fitoria e lëvizjes Solidarnost në zgjedhjet e para të lira parlamentare në Poloni, ndezi shkëndim për një sër revolucione shpaqësore antikomuniste në Evropën lindore. 1990, në Shqipëri, qeveria komuniste premton se në parim të gjithë shqiptarëve do t'u jepeshin pasaporta për të udhëtuar jashtë shtetit. Ngjarja shënon fillimin e fundit të diktaturës komuniste në Shqipëri. Okej, ja ku e pamë edhe kalendarin historik, zënë zotrin, tani do të shikojmë titujt e mediave online, duke nisur me faqen e televizionit ton, ju ftojmë tek a2cnn.com. Po, e kemi faqen e televizionit për parë dhe lajmet kryesore që pasqyrojnë në të. Floqi në çadër, banorët po ndjejnë vështirësitë e mbijetesës, është ky reportazhi i cili pasqyrohet pra në qendër të faqes a2cnn.com këtë mëngjes. Mund të lexoni gjithashtu mbi 3.5 milion votues publikojnë listat përfundimtare zgjedhore. Mungoj në protestë, kryemadhi zbulon arsyen, kam kryer një operacion të vështirë, rreziku kaloi. Nis printimi i fletëve të votimit në 31 bashki, vetëm një kandidat. Gjithashtu Fiter Bajrami falja në sheshin Skënderbej. Tërmeti në Korçë, Rama do rindërtohen të gjitha banesat. Mund të lexoni gjithashtu zhduket avioni ushtarak indian pranë kufirit me Kinën, por i kthehemi sërish në Shqipëri dhe tek situata parazgjedhore. Qytetarët indiferent për zgjedhjet e 30 qershorit nuk dinë datën e as kandidatët. Avioni Tiranë-Rom bën ulje të detyruar pasi shqiptari dhunoi të atin. Dhe lajmi i fundit që vjen nga sporti, Shqipëri me 2 sulmues ndaj Islandës e zbulon balaj, pra në intervistën që është marrë dhe që mund ta lexoni të plot duke klikuar në faqen e a2cnn.com këtë mëngjes. Ndërkohë që ne vazhdojmë më tej. Shkojmë tek panorama tani, zotrin, shikojmë disa prej kryesorë që kjo media ka sot në mëngjes. Sore ka në llagëmet e Ministrisë së Brendshme të Italisë. Aurel Plasari shigjeton atë dhe jo vetëm, pra është studiuesi Aurel Plasari, i cili ka folur për
ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, pra kreun e delegacionit Luigi Soreka. Ndërkohë lexojmë tutje, jo 4 vjet mandat, plasari përbazon ndryshimin e sistemit, politikanët të nënshkruaj kontratë tek presidenti, pra janë disa prej propozimeve që ai ka lëshuar gjatë mbrëmjes së dieshme. Ndërkohë shikojmë një foto BMW përplaset me Fordin dhe përfundon në një lokal 6 të plagosur. Shikoni shkatrimet, është çfarë ju fton panorama sot në mëngjes. Ndërkohë një tjetër titull atje, analizë. Pse opozitës i shtohen protestuesit ndërsa 30 qershori po afrohet si apokalips, si i fyen Rama hajdutët e xhepave me PPP-t 290 milion euro për 17 kilometra, është zoti Agron Gjekmarkaj, pra që ka shkruar këtë analizë në faqet e Panoramës. Ndryshon vendimi, si Rama do të akordoj 6 lloje të reja medaljesh me yll nga kordoni i madh tek ylli i madh i mirënjohjes, pra ka të bëjë kjo me medaljet zyrtare që lëshon shteti shqiptar dhe ndryshimet që do të jenë pjesë e tyre në të ardhmen. Ndërkohë në një video, Elvis Naçi skuq stadiumin në Zyri, jemi një, është një tur jashtëzakonshëm pra në Evropë, siç e kanë quajtur atë të Elvis Naçit dhe Sidrit Bejlerit së bashku me aktorin Mirush Kabashi. Më telefonoi dhe më tërhoqi zvarr deri te Kalaja. Gruaja rrëfen dhunën 8 vjeçare nga burri, më rreh me kabëll elektrik. Është çfarë një zonjë nga Lezhë, nuk po e përmendim emrin e saj, ka deklaruar pra lidhur me dhunën në familje. Dhe e fundit që lexojmë tek Panorama, një analizë nga Andi Bushati, paradoksi i 3 ditëve të para të fushatës, si Rama po përgënjeshtron profecinë e idhtarëve të vet. Kaq nga kjo media, do të ecim më tej. Ecim më tej ndërkohë dhe shikojmë një tjetër faqe të përditshme, jemi tek Mapo dhe lajmit e saj kryesore. Plasari për ambasadorin Soreka, i di shqiptarët për budallënj. Pra është kjo deklaratë e tij në programin e Adi Krastës. Kundër të tjera ka deklaruar refuzimi i mandateve, veprim i drejtë mbron demokracinë. Mund të lexoni gjithashtu Bushati i kap paradoksin Ramës, Lubonja, regjimi srëzohet pa dhunë. Mund të lexoni gjithashtu e pa precedent nis shqyrtimi për rivendosin e vizave me Shqipërinë, është ky pra lajmi i fundit që vjen. Dhe Basha takohet në Berlin me personalitete të CDU. Pra një tjetër tur i Bashës, ndërkohë kryemadhi kanë kryer operacion të vështirë dhe një mesazh Ramës. Në Mapo mund të lexoni një uni me Trashalushi në thonjza që tronditi botën e boksit, do të jetë një lajm kurioz edhe ky që vjen nga sporti, por ecim më tej ndërkohë dhe klikojmë në të tjera lajme pak më poshtë të kësaj faqe, pra ndërkohë shikojmë të pasqyruara gjithçka që sapo edhe lexuam, ndërkohë të tjera mund të lexoni Patozis mjafton protesta për të rrëzuar qeverinë, kriza do të kalojë, apo aksidenti në Elbasan, drejtuesit e mjeteve dhe pasagerët në spital, dhe ndër të tjera është e vështirë dhe nis zhvendosja e banorëve të Floqit, pra pasqyrohet me njëherë situata pas tërmetit në Korçë dhe mënyra pra se si edhe banorët atje po përpiqen ta superojnë këtë moment të vështirë. Pra këto dhe të tjera mund të gjeni në faqen online të Mapos këtë mëngjes, ndërkohë që ne vazhdojmë më tej. Mirë, shkojmë tutje tani zotrin, shikojmë disa prej titujve që do t'i gjejmë tek shqiptarja.com në mëngjes. Raporti i KLG-s, ja 37 gjykatat me 75.000 dosje të bllokuara, kryeson gjykata e lartëra është një hartë e ngarkesës së gjykatave në gjithë Shqipërinë me dosjet e mbartura deri në fillim të 2019-s për secilën prej tyre. Patozi pra në Report TV nuk mund të shkohet në përplasje civile për karriget e 2 apo 3 personave, është qasja e bindjes demokratike, pra si forca tjetër e djathtë e cila do të marrë pjesë në zgjedhje dhe mënyrën se si ajo e shikon konfliktin midis opozitës dhe mazhorancës. Rama nga Kurbini. Opozita pranoi humbjen, s'do i hapim rrugë budallait, është kryeministri pra që citon shprehjen e njohur. Ndërkohë, kryemadhi ju nënshtrova një operacioni të vështirë në Itali, mesazh Ramës, mos e kthe në personale, thotë që operacioni është gjithsesi personal. Bolino, një natë dhune dhe gënjeshtrash që shkatëron kauzën e opozitës. Është botuesi i shqiptarja.com pra, i cili flet se si dhuna e mbrëmjes së të dielës ka shkatruar sipas tij kauzën e opozitës. Më tej tek shqiptarja.com do të lexojmë protestuesit me shufra hekuri, plagosin truprojen e Berishës dhe djalin, është njëra ndër titujt e shqiptarja.com.
Gjithashtu lexojmë gjendet i vrarë me një plumë në kokë një nga politikanët e partisë Merkel, është një 65 vjeçar Walter Lübke, i cili është antar i partisë së qendrës së djathtë CDU dhe kancelare gjermane Merkel, që është gjetur i vrarë pra në Kassel të Gjermanisë, raporton shqiptare.com. Ndërkohë, në fund, besimtarët musliman kremtojnë në festën e Fitr Bajramit dhe gjithashtu tronditet vlora, shpërthim tritoli pranë një biznesi fasonerie. Ky është një përditësim i orëve të para të mëngjesit. Ne shkojmë më tej tani për titujt në një tjetër media. Eci më tej dhe shikojmë një tjetër faqe pra online këtë mëngjes, jemi tek Java News dhe titut kryesor të saj. Astrid Patosi nuk bëhet përplasje civile për kariget e 2 personave, pra është kjo deklarata e tij dhënë mbrëm në një program televiziv. Ndërkohë, meta mesazh në prag të Bajramit, shfaqje negative dhe aroganca duhen izoluar. U aratis nga paraburgimi me 3 të tjerë, arrestohet shqiptari i dytë në Athinë. Rama në Kurbin, opozita Dembele do rumuj që të përmbys drejtësinë. Gjithashtu vrau 3 persona para 26 vitesh në Lezhë, arrestohet i kërkuari me identitet fals. Video që zbuloi gënjeshtërën e Berishës, militantët e PD-s godasin me shufra hekuri njëri tjetrin në protestën e opozitës. Protesta e opozitës, policia jep detaje, 42 të arrestuar, 18 hetojnë në gjendje të lirë, mes tyre edhe bardhi i Partisë Demokratike. Por mund të lexoni gjithashtu edhe komente dhe opinione që vinë në faqen kryesore pra të Java News këtë mëngjes, si nga Alfred Peza, për çfarë do të lobojë Lulzim Basha në Gjermani, pra është kjo pyetja që ai ngre. Ndërkohë me robaze, gënjeshtrat gjermane të Lulzim Bashës apo nga Sokol Balla, kulla e barit nuk do të digjet, dhe janë dhe komentet të tjera, pra opinionet të tjera si nga Eduard Zaloshnja, rotacioni dhunshëm nuk ka gjasa, pra këto dhe të tjera vinë në këtë mëngjes në faqen online pra të Java News, ndërkohë që ne vazhdojmë më tej. Shkojmë tej tani tek Reporter.al zonjën Zotrinj. Dhuna përshkallëzohet në protestën e opozitës së titulli kryesor që lexojmë te kjo faqe sot në mëngjes. Ndërkohë, përplasja për buxhetin, Bashkia Skarpar kërkon në gjykat hetimin e ish-prefektit dhe deklaratat e thançit për bashkimin Kosovë-Shqipëri kritikohen si populizëm. Është një titull i fundit ndër këto të sapo përditësuara tek Reporter.al. Dhe shkojmë më tej tani tek Monitor për titull nga ekonomia. Po, ja ku e kemi dhe faqen e parë të Monitor dhe analizat ekonomike. Kundër të tjera mund të lexoni shqiptarët më të paditurit e Europës me norma më të ulët të mësuarit gjatë jetës, pra është ky studim që vjen nga Instat. Bizneset e mëdha nga vendet e Bashkimit Evropian i vëndrynin aktiviteteve në Shqipëri. Mbyllen 177 subjekte në 2018. Turizmi i hipizmit, si do lidhet rruga e re në Ballkanin Perëndimor. Mund të lexoni gjithashtu rikthehet prishja e teatrit, hyn në fuqi vendimi i papublikuar i qeverisë për komisionin që do negociojë kontratën. Barriera tregtare paralajmërohet mbyllja e kufirit Kosovë-Shqipëri. Dhe e fundit gratë të rriqen nga biznesi, ulet pesha e pronarve dhe menaxherëve në 2018, por mund të lexoni gjithashtu nga vendi. Euro rëzohet sërish, nivel tjetër rekord më i ulët i 11 viteve, pra ka shënuar një tjetër rekord euro gjatë ditës së djeshme duke arritur vërtet nivele mbreslënse. Por ndërkohë mund të lexoni dhe Autoriteti i Aviacionit Civil njofton rregullat e reja për fluturimet me deltaplan me deltaplan miratojnë rregullat e reja për fluturimet me deltaplan dhe gjithçka sqarohet dhe jepet informacioni i hollësishëm pra pikërisht në Monitor këtë mëngjes, nëse klikoni mund të informoheni më tej. Lexojmë titull sot mëngjes, e shikojmë disa prej tyre, për shembull kujtohet ai me Aurel Plasarin, i cili deklaronte dje çoreka na i di shqiptar për budallën, pastaj Instat, shqiptarët më të paditurit në Evropë me normën më të ulët të mësuarit, sipas statistikave. Mirë. Cila është? Okej, shikojmë një tjetër media tani, është koha.net, zonjë Zotrinj. Te koha.net lexojmë panca shpreson që Shqipëria të reflektojë përpara se bizneset kosovare të bllokojnë kufirin. Është një titull që vjen atje, ndërkohë Zharku, jam ftuar si dëshmitar në hetimet për 53 milionshin rast korruptiv. Është Zharku gjithashtu që deklaron shpërndësimet e çojnë në mbi 800 milion euro koston për rrugën Arbën Xhaferri. Ndërkohë në Shqipëri e njëjta rrugë merret si shembull i mirë menaxhimit të parave, ndërsa Zharku në Kosovë thot 800 milion euro kostot pra për këtë autostradë. Qeveria thot se s'ka keq përdorim në furnizimin e arkivoleve, por ndihmohen familjet e të pagjeturve. Gjithashtu një lajm i trisht që vjen nga Kosova pra për shkak të specifikave atje. Prishtina nuk mund të ketë sovranitet mbi veriun dhe ky është fundi, është një tjetër titull që lexojmë nga koha.net sot mëngjes, ndërkohë që Hoxhaj takon zyrtarët e NSC-s
në Washington dialogu të përmbyllet këtë vit me njohje, me njohje të Kosovës nga Serbia fjala, çfarë deklarojnë miqt në Washington për hoxhën që viziton atje. Mirë, kaq nga koha.net sot në mëngjes, një sy shumë të shpejtë do të jeti me të faqes kryesore të CNN në cnn.com zonën zotrin për para disa prej titujve atje dhe do të kthehemi pastaj sërish këtu. Pra janë 30 vjet nga kryengritja në Tiananmen Square, në sheshin Tiananmen, nëse mbani mend, ishte koha kur studentët kinezë u ngritën të protestonin kundra sistemit dhe ai burri që qëndronte para tankut me vendosmëri me ato imazhe të atëhershme janë përkujtuar kudo, përveç në Kinë, ku kjo ngjarje retushohet dhe i është lënë harresës, pikërisht sepse kërcënonte sistemin e një partjak për atë Kinës. Ndërkohë lexojmë më tej në qendër të faqes atje se si Shtetet Bashkuara dhe Kina janë duke bërë sparring ndërkohë që pjesa tjetër e Azisë janë të ngecur midis në këtë konflikt pra midis dy superfuqive dhe më tutje shikojmë se si vizita shtetërore e presidentit Trump në Britaninë e Madhe është në një sfond sharjesh dhe grindjesh që janë duke ndodhur në Twitter. Pra, ndërkohë që ndodh kjo vizitë, zoti Trump është duke përdorur Twitterin më së shumti për të sulmuar njërin ndër armiqtë e tij, siç e konsideron ai në Britaninë e Madhe, kryebashkiakun e Londrës Sadiq Khan. Mirë, kaq nga cnn.com sot në mëngjes, tjera kuriozitete mund t'i gjeni atje. Zonja e Zotrinj është edhe ai avioni që quhet vëja fluturuese, por më shumë ju sugjerojmë tek cnn.com. Mirë, në rregull, ndërkohë do të shkëputemi, do të lëmë shoqërinë një ditë më parë dhe më pas ju kujtoj që do të kemi këtu në studio përkthyesën Smeralda Çaça dhe kritikun letrar Agim Baçi, ndoshta jo për të folur për profesionet e tyre këtë radhë. Nuk folur për letërsinë me ta. Po, në vërtet, por që gjithsesi do të flasim për këtë ditë të shënuar, siç është Bajrami, janë të dy besimtar, kanë qasjen e tyre personale ndaj këtij besimi. Patjetër dhe besoj do ta ndajmë me ne këtë eksperiencë. Mbas pak më njëherë mbas fotove rikthehemi këtu në studio. Sërish së bashku në këtë ditë të veçantë është Bajrami, është një festë e cila festohet nga shumë shqiptarë dhe duam dhe ne në ditën tonë, në Dita Jonë, të flasim pikërisht për këtë festë dhe të bëjmë së bashku të tërë ata të cilët sot e festojnë. Madje ka kaluar një muaj i rëndësishëm, kështu që ne kemi sot në studio zonjën Smeralda Çaça. Përshëndetje. Dhe Agim Baçi është miku i emisionit tonë, i cili do të ndajë me ne këtë eksperiencë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po të dy ju keni agjëruar për një muaj. Ju kanë thënë njerëzit agjërim të mbar, tani gëzuar Bajramin. Gëzuar Fitër Bajram. Le të flasim pak për e di pse, çdo thotë. Kthim në natyrshmëri. Pra ajo është shumë sakrificë, natyrshmëria është e tillë. Pra kjo është kthimi në natyrshmëri pra sot. Fitri. Po, është natyrshmëri.
Okej, më tërgu pak, Esmeralda, le të flasim për momentin si e ka kaluar këtë muaj. Çfarë është e vështirë, çfarë është e bukur, çfarë është interesante kur njeriu agjiron në një muaj të tërë? Atëherë, unë nuk agjeroj për herë të parë si vjetë, kam filluar agjerimin që fëmijë, sepse vi nga një qytet besimdashës me traditë të vjetër të besimit nga Kavaja, dhe kam agjeruar që fëmijë, domethënë që në 8 vjeçare, dhe na ka kalitur agjerimi, domethënë sërë që vjen më herë, më tani nuk qajmë ata hallin qopë, po do agjerojmë në nxehtësi, në vap, se mos i vjet njërë ishte koha mrekulli për ne, goxha freskët, domethënë. Dhe aspekti, po themi, i privimit nga ushqimi nuk është asnjëherë problem për ne. Domethënë, gati më shumë se 10-15 vjet që agjerojmë. Nga ana tjetër, muaji Ramazanit mezi pritet nga besimtarët musliman, sepse është një muaj i zgjedhur nga Zoti Xheleshanuhu për të shkëputur nga rutina e përditshmërisë, e kapitjes nga muajt e tjerë, dhe Zoti e ka veçuar si muaj të veçantë për një lloj rilindje shpirtërore, si themi, ku njeriu përkushtohet më shumë, jo vetëm duke agjëruar pra fizikisht, por edhe duke lexuar Kur'an, duke kryer sa më shumë ibadete, themi, ose vepra të mira, sepse shpërblimi në këtë muaj është i pamand, domethënë Zoti i shpërblen çdo veprim që njeriu bën për hatër të tij, qoftë dhënia e lëmoshës, qoftë të ndihmorit e tjerëve ose vizitat e njerëzit, çdo gjë domethënë që ndihmon, po themi, atë ngritjen shpirtërore të njeriu, dhe çdo gjë që afron njeriu me Zotin, çdo veprim pra që afron njeriu me Zotin dhe e forcon atë në lidhjet me komunitetin që ka përreth, Zoti i vlerëson pa mas. Dhe ky lloj përgatitje, po themi, shpirtërore, ose ky lloj rikthimi shpirtëror, po themi, në atë natyrën primordiale të njeriu, dhe bën njeriu që të ketë atë energjinë e duhur për të vazhduar me të njëjtën moto apo me të njëjtin ritëm edhe në muajt e tjerë. Unë fillova shumë bukur si vjet. Tek xhamit e Tiranës organizohen, fatmirësisht kanë filluar me iniciativën e vetë besimtarëve. Ne ndjejmë akoma që, domethënë, këtë pjesën administrative të shtetit që nuk bën asgjë për fesën e muslimanëve, ndonë se jemi komuniteti më i madh në Shqipëri. Domethënë, unë kam një jetë që agjeroj dhe vetëm në Tiranë, fatmirësisht, besimtarët organizojnë diçka për fëmijët, për komunitetin e gjerë, për gratë, për burrat, domethënë pas faljes Bajramit, po themi, po edhe gjatë Ramazanit, domethënë këtu ndihet shumë më tepër se sa në rrethet e tjera të Shqipërisë apo edhe në fshatra, domethënë ku atmosfera është pak më zbet dhe është pak më intime, po themi, domethënë njeriu e krijon vetë familjen e vet. Si vjet e nisëm me një tip kampi Ramazani, po themi, për fëmijët, tek xhamia e Kokonozit, xhamia e Bazarit, dhe kaloj shumë bukur, domethënë java e parë ishte fantastike, me ato zërat e robël të fëmijëve kur lexonin Kur'an apo mbanin agjërim, domethënë për shembull ne përpiqemi të edukojmë edhe fëmijët me këtë lloj fryme që të fillojnë ta kuptojnë, ta ndjejnë, domethënë sadopak shpirtin e fesë, shpirtin e agjërimit, dhe i motivojmë që ta agjërojnë një pjesë të ditës, jo gjithë ditën, sepse fëmia për shembull 18 vjeç. Një agjerim i reduktuar, po themi, i përshtatur për fëmijët. Po. Dhe pjesa tjetër pastaj teravit, që është, domethënë, ajo pika kulminante për besimtarët, pjesëmarrja në to është një emocion vete, iftaret me miqt, domethënë kaloj shumë bukur. Gimi, në fakt, sa të lidh kjo rituali një mujor, të paktën që quhet i sakrificë, sa të lidh vërtet me besimin? Shiko, ajo që bën sy, domethënë, duket sikur është përvimi nga ushqimi, por në fakt tamam Ramazani është një lloj shmangje nga banaliteti. Pra, do të thotë që e kalon njeriu në një gjendje krejt tjetër shpirtërore. Do të thotë sepse thuhet agjeron gjuha, syri, gjymtyrët, do të thotë që njeriu shmang ato gjëra që shpesh herë në kohën tjetër për dëshmëri, mund t'i bëjnë natyrshëm dhe provon në një muaj që mund ndalet, mund të ketë më shumë besim të vetja, më shumë kontroll të vetja, fal më shumë, nxehet më pak, arrin të dëgjoj, domethënë dhe di fjalën edhe kur ndaj ti ka një lloj agresioni, ai nuk përgjigjet, po shikon, domethënë dhe në ditë të tjera mund duket normale që ti përgjigjesh. Dhe kupton ke vetja që ti ke një fuqi më të madhe, domethënë, dhe është një lloj raporti për të njohur vetë në një dimension që në përditshmëri ndoshta
edhe mund ta harrosh, domethënë. Kështu që ajo e ka vlerën në fakt nga shmanga e banalitetit, nga shmanga e një gjëje që duket shumë normale në ditë të tjera. Në Ramazan ti kupton një lloj dimensioni tjetër, që ti je më i fortë se ç'din. Domethënë, është një lloj njohje e vetvetes. Dhe këtu e ka vlerën më të madhe në raportin e kësaj. Plus që koncepti i bamirësisë është fantastik, domethënë, sepse është i vetmi institucion ku gëzohen të dy. Në ditë të tjera kur dikush jep, gëzohet vetëm ai që merr. Fakt në këtë rast gëzohet më shumë ai që jep se sa ai që merr. Pra, ka një lloj dimensioni krejt ndryshe dhe raporti fizik është raporti më i vogël. Privimi nga ushqimi është mund bëhet të kuptosh ti atë që nuk ka më ngrënë dhe të bëj ty më të ndjeshëm ndaj atit, por kjo është gjëja më e vogël. E rëndësishme është kuptimi shpirtëror, të kuptosh atë tjetrin në një dimension krejt tjetër raporteve dhe kjo është ajo që e bën më të rëndësishme kjo. Kjo pjesë, pra privimi nga ushqimi dhe ajo sensi meditimit dhe i njohjes vetvetes është aspekti personal. Po e quaj ose siç e kuptoj unë të paktën. Po ka edhe një aspekt komunitar, si fest ta iftarët për shembull që i mbledhin gjithë besimtarët në mbrëmje ku do thyet pra agjërimi, do hahet, bie dielli. Gjithashtu kam përshtypjen shërbejnë si një po themi mënyrë për të lidhur me njëri tjetrin, për të njohur, për të bashkuar, për të qenë pak më pranë. Ka gjë shumë interesante sepse thuhet që ai që falet në shtëpi ka një shpërblim, kur falesh me të tjerët, ke shpërblim shumë më të madh. Si për të thënë njeriu që ti je qenie shoqërore. Ti je qenie shoqërore. Ti ke kuptim me të tjerët. Ti duhet të kuptosh që shoqëria është e domosdoshme për ty dhe ti duhet të gjesh vendin në bashkim me të tjerët. Pra, është një lloj thirrje për më shmang komunitetin. Atë lloj raporti që gjithë shoqëritë sot botërore e vuajnë në sistemin e individualizmit të thellë ku njerëzit kanë një lloj distancimi shumë të madh. Kjo është një thirrje për të thënë që jo, ti ke kuptim kur ti di të ulesh me të tjerët, di të komunikosh me të tjerët, di të bashkëndash gjërat me të tjerët. Dhe kjo e bën atë të fortë raportin e një komuniteti dhe ti ke mundësi kur në atë darkën, ne dim kompanitë sot botërore për shembull bëjnë ato menaxherët, me sa diun kanë shtuar raportet e darkave shoqërore në kështu për të frym grupi, për të krijuar frym në grupin dhe nëse ato acarimet e javës për shembull të javë bëjnë dhe ngrihen, në atë darkën bien gjitha dhe rifillojnë gjithë gjërat nga fillimi. Pra, sa e rëndësishme është të njihesh me tjetrin. Dhe këtë prandaj thash që koncepti i ushqimit është më i vogël. Raporti i komunikimit me tjetrin, i mënyrës se si ti mendon, se si e qetëson veten tënde, se si njeh ti veten tënde, se si ti shmangesh nga gjërat banale, këtu e ka efektin më të madh. Domethënë dhe ti thua që pritë se pas njoh mirë veten time, se pas kam fuqi që edhe mos nervozohem kot, domethënë, edhe mos shaj për shkakun se çka kuptimi ka që një njeri që nuk han, po shan tjerët për shkakun ose merret me gjëra të cilët nuk janë të fizshme. Atë ai e ka rrëzuar atë, domethënë kjo është nuk ka kuptim. Se është edhe kjo, hipokrizia që disa mendje lehtësisht mund mendojnë se duke mbajtë Ramazan e kanë hedhur. Bota dy gjëra vuan, hipokrizinë dhe idhujtarinë. Hipokrizia që ne flasim ndryshe dhe bëjmë ndryshe, ose shfaqemi ndryshe dhe jemi ndryshe, dhe kjo nuk lejohet në këtë dobi. Dhe idhujtaria që ti ndjek një gjë, po pa e ditur se çfarë po ndjek, domethënë e ke në raportin e idhut, po siç them unë për shembull që unë mund të gjaj timeti 100%, mund të kem natyrën aty, mençurinë aty. Po për cilat arsye nuk mund ta kem idhut 100%, sepse unë s'kam kohën e tij, mos më kërkohet e njëjta gjë, unë s'kam të njëjtin rreth shoqëror. Pra unë jam destinuar të dështoj nëse unë ndjek atë në mënyrë qorrazi. Unë mund të marr vetit të tij më të mira, po ta ndjek ashtu si idhull, pa lexuar rrethanat, do ishte gabim im. Ndaj dhe kjo idhujtaria dhe hipokrizia janë dy armiq domethënë e njeriu sot për të kuptuar veten dhe shoqërinë. Muaji që lam pas ishte cilësohet është muaji i sakrificës apo jo. Sa keni parë, ne kemi hedhur edhe një pyetje në fakt në Facebookun tonë dhe kemi parë që teleshikuesit janë shumë të mirëkuptueshëm ndaj atyre që festojnë apo ndaj atyre që duhet të kalojnë një muaj të tillë siç është ai i Ramazanit. Ti vetë Smeralda si e ke përjetuar nga njerëz të tjerë që mbase nuk kanë besimin tënd, por që e kanë mirëkuptuar këtë sakrificën tënde kur ti për shembull nuk e patur mundësinë ndoshta të hash bashkë me ta, të ulesh bashkë me ta, të pishin gotuj si dhe ata apo një kafe si ata, sepse në fundit ishte me Ramazan. Ta mirëkuptonin ata këtë gjë? Edhe pse mbase s'kan qenë besimin tënd dhe nuk ndiqnin rrugën tënde? Po. Është një muaj i gjatë, nuk janë pak, janë 30 ditë dhe dashje pa dashje nuk shkëputet dot nga rutina e përditshme, do të shkosh në punë, do kryesh ato aktivitetet e ditës. Kafenet hapen, punat e bukës hapen. Kafenet hapen, për shembull një ditë, po marr një shembull konkret, do më duhet ulesha në një lokal për të punuar diçka në laptop dhe duhet merrja patjetër diçka sepse është një lloj fature, po themi e vendit që duhet të paguash dhe mora një ujë të mbyllur
dhe e kam pirë në darkë pasaj kur u qel iftari. Po më përgjithësi domethënë me sa shikoj, paktën në Shqipëri është ngulit një farë respekti, po them, jo tani, po me kohë ka qenë ngulitur dhe njerëzit kërkojnë falje kur han diçka në sytë e agjëruesit ose kërkojnë ndjes, o më fal se ti je me agjërim edhe kthejnë shpinën, po themi, për ta ngrënë atë ushqimin ose domethënë tregohen empatik ndaj agjërimit tjetrit dhe më vjen mirë, ndihem mirë që po ne nuk na bën më përshtypje, domethënë jemi mësuar dhe si thosh nuk të ndohemi nga po imagjinoja për një moment, duke qenë një vend, po themi, me shumë besime në Shqipëri, sepse po mendoj një vend që është tërësisht musliman për shembull, ka më pak të ndihmë, po imagjinoj pak të këtij lloji, sepse nuk të ofrojnë ato gjërat që në gjë sepse të gjithë po mbajnë Ramazan, kurse këtu e ke atë të ndihmën që ka. Të dy katet na shohin me lloj zili edhe ato në perëndim që kanë vetëm një edhe në lindje, sepse ne kemi fatin e madh ta njohim tjetrin ndryshe dhe të kuptojmë që më shumë gjëra na bashkojnë se na ndajnë. Kështu që është fat domethënë ta kesh të bëj bashkëtese të tilla, domethënë të me kaq shumë ngjyra, sepse kupton shumë mirë dhe është një lloj ftese për të kuptuar tjetrin në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe madje ato të krishterët, ortodoksët, të gjithë këto në raportin kësaj, në këtë muaj duket sigurisht edhe më të kujdesshëm ndaj tyre dhe e thon dhe hapur, ndjes nuk po ashtu, domethënë që ndoshta dështoi diçka më të vëni. Jo, desha të sjellja një shembull më që kam vënë re, ose të paktën si vjet mësova nga një bi që edhe mësuesi i saj amerikan pa qenë fare musliman, kishte vendosur ta agjëronte disa ditë. Dhe një ditë vendosa t'i dhuroj një pako hurma në shenjë respekti dhe solidarizimi, si thua, sepse kishte tregu kujdes edhe ndaj fëmijëve që agjëronin, domethënë një pjesë e fëmijëve të muslimanëve agjërojnë disa ditë gjatë Ramazanit, pjesërisht ose të plot varet nga gjendja e fëmijës. Dhe pyeta e thash, po jo pse agjëronin, tonë jeni dhe ju musliman. E dija që nuk ishin, për thjesht për të mos e bërë të ndjej keq. Dhe tha, më pëlqen ta agjëroj. Domethënë është e shëndetshme dhe pse jo, pse mos agjëroj dhe unë disa ditë. Dhe ngela e habitur sepse të huajt e kuptojnë domethënë bereqetin e këtij muaji, po themi, ose qoftë edhe në aspektin fizik. Pa marrë parasysh gjitha ato bekime shpirtërore që merr njeriu gjatë përsiantjeve, meditimit, patjetër, unë ndeshmërisht kam hasur në të kaluarën edhe raste të besimtarëve jo musliman që kanë agjëruar të gjithë muajin. Ose ditën e kadrit për shembull. Po, natën e kadrit shumë njerëz e bën. Muslimanët krishterë për të solidarizuar. Njerëz që kanë një lloj, po themi, besimi apo raporti shpirtëror edhe që duan ta aplikojnë këtë. Po kjo është e bukur në Shqipëri, ne përmendëm edhe pak më herët që ti e kaq pranë këtu dhe mund t'i prekësh me duar këto festa, pra ti ndjesh edhe nëse do të mësosh për besimet e tjera, janë pranë, hidhesh në anën tjetër të rrugës Kavajës, ka një xhami atje dhe mund të kuptosh festat nga festat, dhe kjo është një rast shumë i rrallë, shumë i bukur. Urat janë për të bashkuar, jo për të ndarë. Sigurisht. Po që shtoja diçka në lidhje me kuptimin e Fitër Bajramit, domethënë nga vjen emri dhe pse quhet kështu. Siç tha zotëria më parë që Fitër Bajram do të thotë kthim në natyrshmëri, një kuptim tjetër është edhe nga ana gjuhësore, domethënë fitër do të thotë ushqim. Dhe qëllimi është duke qenë se muslimanët kanë agjëruar, pra janë privuar nga ushqimi për një kohë gjatë për hir të Zotit. Në këtë ditë ata janë të lirë të shijojnë ushqimet e shumëllojshme që Zoti ka kriju për ne. Dhe në një farë mënyrë, domethënë njeriu falenderon dhe kremton, po themi, ato begatitë, ato mirësitë që Zoti ka dhënë. Gjithashtu qëllimi tjetër i Fitër Bajramit është edhe solidarizimi me të varfrit. Pra, një musliman nuk mund të gëzohet, po themi, në këtë ditë nëse ose nuk i quhet i plotësuar agjërimi nëse para falës Bajramit nuk ka dhuruar një sasi të konsiderueshme ushqimi apo parash tek të varfrit, në mënyrë që ata të kenë mundësi të gëzohen në këtë ditë, madje edhe tek lypsarët, domethënë theksohet tek njerëzit që nuk kanë me çfarë të jetojnë dhe dalin lypin. Gjithashtu qëllimi i dytë i dhënies së kësaj i zakatul fitrit, domethënë i sadakas fitrit, është edhe pastrimi nga ndonjë mëkat që besimtarët mund të kenë bërë gjatë Ramazanit, sepse njerëzit janë natyrat delikate, po themi, dhe ndodh që gjatë kësaj kohe mund të ofendojmë dikë pa dashje ose mund të lëndojmë të tjerë dhe kjo domethënë e perfeksionon, po themi, gjitha të
gjitha të kauzën e agjërimit, gjitha të qëllimin dhe bën besimtarin të pastruar në një ajet kuranor. Zoti thotë me të vërtet ka shpëtuar ai që është pastruar, e përkujton Zotin e vet dhe falet. Domethënë sot në këtë ditë madhështore, unë e quaj madhështore sepse është me vërtet një manifestim i mrekullueshëm, domethënë i besimit, i solidaritetit, i vëllazërisë. Paktën kur po vija gjatë kohës duke ardhur këtu, ishte mbush Tirana, domethënë me fëmijë, me zonja veshura bukur dhe që të mos e harroj, domethënë dhe dua të them të që është me të vërtet një mirësi, domethënë për besimtarët dhe ne përjetojmë çdo herë se Si do vazhdoj sot? Çfarë ndodh sot? Sot do hanë do pimë. Sot ka një drejt të madhe, po? Sot, sipas traditave tona, domethënë një pjesë festojnë me familjen, drek familjare, siç ka kultura jonë, një pjesë bashkohen vëllezërit, motrat bashkë. Gjinti si do e kalojnë me shtëpi, me gatime Pra do t'jeni tradicionale. me familjen gjithë, me sa po kuptoj. Me familjen. Jeni gati? Smeralda, jeni bërë gati për një drek sot? Drekën akoma se kemi bërë gati, Atëherë po të lëm. fillimisht do të çoj fëmijët në një aktivitet për Bajramin, është një aktivitet festiv me rastin e kësaj feste. Dhe më pas nosha do t'i qëmë të lodrat, më të bashkën ato. Shumë mirë. Pra do të keni mundësi ta shihoni ditën e pastaj do të sotme. kemi drekën. Shumë mirë. Ne vërtet ju falenderojmë edhe që ndatë këtë eksperiencë me ne. Esmeralda, faleminderit se ishte për herë të parë në emision. Aty me Gimin. Faleminderit dhe juve për ftesën. Faleminderit. Do kemi mundësi me Gimin takojmë sërish premte, mos haro takimin që kemi bashkë. Smeralda Çaça, zonja e Zotrin, për kthyese dhe Agim Baçi, kritik letrar, siç e tham, sot nuk kishim ardhur për të folur mbi letërsinë këtu, por ishte për të folur për muajin e Ramazanit dhe festën e Fitër Bajramit sot. Ne tani do të shkojmë në redaksinë e lajmeve, takojmë antje kolegun Erion Dushi për blogun e dytë informativ që ai do të ofrojë sot mëngjes. Një moment do të kemi lidhje ku është Erioni. Erion, mirëmëngjes, linja është për ty. Mirëmëngjes sërish, faleminderit. Afro 900 tërmete janë regjistruar në 3 ditë në juglindje të vendit. Për sismologët cilësohet një situatë e komplikuar sismike. Epiqendra e tërmeteve janë të ndryshme, zona është ende aktive, ku krahas lëkundjeve të vogla janë shënuar dhe goditje me magnitudë mbi 3 të shkallës Richter. Në këtë situatë, për sismologët përbën rrezik qëndrimi banorëve në shtëpitë e vjetra apo të dëmtuara. Ndërsa e quajnë veten me fat që arritën të dilnin nga banesat e shembura pa u lënduar fëmijët apo vetë, banorët e Floqit tashmë po përjetojnë vështirësi në kushtet e mbijetesës. Vetëm 3 ditë në çadra dhe janë vërejtur përkaqësimet e para të shëndetit të disa personave, e ndërsa për të veshur dhe ushqyer po bëjnë disi, ajo që mbetet frika e banorëve të Floqit është kozgjatja e jetesës në çadër, pasi riparimi i banesave kërkon muaj, ndonse ende nuk dihet nëse do t'i kompensojnë apo si do t'i kompensojë. Kryeministri ndërkohë ka premtuar për shpejtim të procesit. Kreu i OSBE, njëherë është ministri i jashtëm i Slovakisë Miroslav Lajčak, i kërkoi opozitës në Shqipëri të rikthejë dialogun dhe t'i jap fund dhunës në protesta, ndërsa ministri i jashtëm në detyrë Gencakaj tha se situata politike nuk ndihmon ambicjet e Shqipërisë për të marrë një vendim pozitiv nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian për hapjen e negociatave gjatë qëndrimit në Tiranë. Lajčak u takua edhe me presidentin Ilir Meta, kryeministrin Edi Rama dhe me kreun e kuvendit Gramoz Ruçi. Nis printimi i fletëve të votimit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka kontraktuar kompaninë slovene Cetis, me të cilën ka bashkëpunuar edhe herë të tjera. Kosto e prodhimit të tyre është 60 milion lek, shumë më pak se në zgjedhjet e kaluara vendore, kur për bashkitë e këshillat bashkiak ishin përfshirë në garë 61 parti. Këtë qershor, vetëm në 30 bashki do të ketë garë me kandidat alternativ përveç atyre të Partisë Socialiste. Donald Trump ndodhet në Britani për vizitë zyrtare, ku takua me mbretëreshën Elizabeth, por vizitën e tij traditore në Mbretërinë e Bashkuar, Trump e nisi me kritika të ashpra kundër kryebashkiakut të Londrës Sadiq Khan, me të cilin është përplasur edhe në të kaluarën. Khan tha më herët se Britania e Madhe nuk ishte pse të shtronte tapetin e kuq për presidentin amerikan. Trump e quajti atë një super humbës, i cili duhet të fokusohet te krimi në Londër e jo tek ai. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Mirë, faleminderit Erion për informacionet që na dhe, ndërkohë ne ecim më tej me të shpejtë sepse duhet mësojmë edhe për motë në ditën e sotme për jo për Shqipërinë, sepse këtë informacion e morëm, por të jetim një vështrim edhe mbi rajon, mbi Ballkan, apo jo Tanja, çfarë ka ndryshe në ditën e sotme?
Në fakt, pjesa më e madhe e Europës vijon të jetë me kthjellime, kemi përqendrimin e vranësira vijon Europa Juglindore dhe më pak në fakt Ballkani përfshirë territorin shqiptar që të ketë vranësira dhe shira. Kemi afrim të një sistemi të fuqishëm vranësira në brigjet perëndimore të Europës, të cilat gradualisht do të deportojnë deri në thellësi të kontinentit, pra kryesisht zonat perëndimore të Europës. Për sa i përket temperaturave, ka një informacion shumë pozitiv, janë rritur temperaturat në të gjithë kontinentin evropian. Kemi vetëm një ishull të vogël të vlerave të ulta të temperaturave pikërisht në Europën juglindore, duke kapur edhe një pjesë të Ballkanit, ka një rritje të ndjeshme të temperaturave në të gjithë kontinentin dhe paradoksalisht kemi një rritje të temperaturave në zonat lindore dhe verilindore, por edhe në veri, në ditët në vijim presim që temperaturat maksimale në zonat veriore, por edhe në verilindje të kontinentit të shënojnë nga 28 në 30 apo dhe 32 gradë Celsius, temperatura këto tipike të jugut të kontinentit, pra kjo është anomalia termike që pritet sot, por edhe për 2-3 ditë të tjera në kontinentin evropian, ndërkohë kemi rënje, pra me kalimin e vranësirave në brigjet perëndimore do të kemi një rënje të temperaturës, kjo në pjesën më të madhe të perëndimit të kontinentit. Temperaturat maksimale në kontinentin prishet të luatet nga 28 në 32 thamë në zonat veriore dhe në qendër, ndërkohë në zonat jugore, sërish juglindja do të ketë temperatura nga 30 në 34 gradë Celsius, përjashtuar ishujt e Mesdheut, Korsika dhe Sardenja dhe konkretisht Sardenja pritet të shënojë dhe jugu i Italisë pritet të shënojë për 2-3 ditë në vijim rreth 40 gradë Celsius, pra jemi në prag të verës tipike mesdhetare. Ky është informacioni për rajonin, por edhe për kontinentin evropian. Në fund, vera tipike mesdhetare tingëllon. 40 gradë, duket e çuditshme, por e vërtet me sa duket. Si abrakadabra tingëllon, një verë tipike mesdhetare. Mirë, sa zotrin, ja ku morëm tek informacion të motit, tani do të shkojmë tek trafiku, çojmë pak se si situata në kryeqytet në këto çaste, do të ofrojmë një hartë e cila mundsohet nga Google dhe tregon lëvizjen e mjeteve në Tiranë në këto momente. Mund të themi që pjesa e jashtme e Tiranës, pra Unaza e Madhe, në rrugën Teodor Keko dhe hyrja e saj ka qarkullim shumë të mirë për këtë orë të ditës. I gjithë qyteti në fakt është në të gjelbër, po ta krahasosh. Nëse fokusojmë pak dhe afrohemi pak në qendrën e qytetit, do të shikojmë në Unazën e sipërme, rruga Asim Vokshi ka pak vonesa në takimin e saj me rrugën Don Bosco, jo ndonjë gjë për të raportuar. Rruga e barikadave gjithashtu në daljen e saj drejt sheshit Skënderbej, por edhe në daljen tjetër, në skajin tjetër tek Unaza ka pak vonesa në semafor. Rruga e Dibrës duket mirë, ka pak vonesë në rrugën 4 të Shmorët kur afrohet tek Selvia. Mund të themi se vetëm në qendër, pra bulevardi Dëshmorët e Kombit apo rruga e Durrësit kur prek me sheshin Skënderbej, ka vonesa që janë të semaforëve dhe gjithashtu ajo tek kryqëzimi i rrugës Bardhyl me rrugën Hoxha Tasim në Unaz dhe tek qendra spitalore universitare Nën Tereza me pak vonesa sot në mëngjes. Përndryshe është një Tiranë që qarkullohet lehtësisht në këto çaste edhe për shkak të festës pranë të Fitër Bajramit, shumë nga makinat janë sot në gjumë. Me sa duket po, lumë ata që kanë mundësinë të pushojnë gjithsesi. Megjithatë, ne vazhdojmë të japim informacionet tuaja ndërkohë që jeni përpara ekranit, ndoshta duke shijuar kafen e parë të ditës. Është momenti tani për të marrë informacionet e sportit, informacionet e dyta gjatë kësaj dite, dhe si për herë Erald Kodeli na ndihmon për të kuptuar ndoshta diçka më shumë mbas edhe për kombëtaren shqiptare dhe do të kemi informacione apo jo Erald? Është pikërisht kombëtarja shqiptare, është ajo tema e ditës. Është ajo që të gjithë shqiptarët e presin kudo që ndodhen. Përgatitjet po vijojnë në Frankfurt në prag të ndeshjeve kualifikuese të 8 qershorit ndaj Islandës dhe 11 qershorit me Moldavin. Në seancën e radhës trajneri Edi Reja u përqendrua te elementët taktik të lojës, të cilat do të jenë në funksion të ndeshjes në Reykjavik. Kuqezin do të qëndrojnë në Gjermani deri në mesditën e së njëjtës, kur më pas do të udhëtojnë me charter drejt Islandës për të zhvilluar edhe aty përgatitjet e fundit të takimit, ku Reja do të debutojë në stol. Shqipëria ka rigjetur lumturinë dhe buzëqeshjen, kjo konfirmohet nga sulmuesi Bekim Balaj, i cili vlerëson edhe planin e trajnerit Reja për të luajtur me 2 sulmues. Rëndësishme është që ndihemi mirë, gjithë janë të lumtur, gjithë po punojnë maksimalisht dhe ajo që ka më shumë rëndësi është për këto 2 ndeshje jemi gjithë gati. Prej vitesh kombëtarja ka luajtur me një sulmues, ka qenë mënyra që trajnerët më parë kanë zgjedhur. Ministri ka hedhur opsionin me 2 sulmues dhe mendoj që sigurisht që do jetë më mirë për cilin do që luajë në sulm të ketë një partner në sulm, domethënë të jenë 2 lojtarë në sulm.
Shqipëria ka rigjetur buzëqeshjen, por edhe besimin për Frederik Veselin. Përfaqësuesja do të kënaqet vetëm me 6 pikë në ndeshjet ndaj Islandës dhe Moldavis, me mbrojtësin që beson se kuqezin mund ta shfrytëzojnë rënjen e nordikëve, të cilat nuk janë më ekipi i cili ka bërë surprizat në Euro 2016 dhe botërorin e vitit 2018. Sigurt se me 6 pikë do ishim të kënaqur, po normal futbolli nuk lejon të fiton çdo herë. Në këtë moment nuk është Islanda se ishte më përpara. Na shpresojmë se atë momenti që kemi pas ne, domethënë pak më poshtë, e shfrytëzojmë këtë rast për mu ngrit më lart edhe me mujt me bën një paraqitje të mirë me Islandën, edhe pse jo me dalë me fitore. Edhe kreu i Federatës së Futbollit Armand Duga nuk fshihet dhe kërkon fitore në Island, duke cilësuar ndeshjen si teje të rëndësishme për Shqipërinë, për stafin e ri teknik, me trajnerin reja që duhet të debutojë me një rezultat pozitiv. Thjesht për të luajtur për një vend deri për të kualifikuar, me rëndësi të veçantë, duke qenë që jemi vetëm me 3 pikë, me një fitore, do të konsideroj rezultat pozitiv, mjafton mos vim me 0 pikë nga Islanda. Çdo lloj rezultati barazim ose fitore do na mbante në lojë deri në fund sigurisht. Ndeshje shumë e rëndësishme dhe për stafin dhe për lojtarët, ato që janë në fushë do t'i konsiderojmë më të mirë dhe duhet të tentojmë fitore. Kjo ishte gjithçka për sa i takon këtij takimi të dytë me Sportin. Blendi dhe Olona, linja sërish për ju. Ky ishte Erald Kodeli, zonë zotrin, që na informojnë mbi sportin në këto momente. Ne do të marrim një ndërprerje shumë të shkurtër, do të themi në anën tjetër me Angela Arunin, i cili na bashkohet të flasim pak për ekonominë, për sipërfaqet e lejeve të ndërtimit që janë dhënë, e gjithë shka që po shkon me, po themi, me interes për ekonominë në këto momente. Kthehemi pas pak. €177 milion ndërtime në 3 muaj është njëri ndër lajmet e ekonomisë që kolegu Angelo Aruni na solli dhe na bëri përshtypje. Ne do të flasim sot bashkë me të, siç bëjmë të martave këtu, për disa prej temave ekonomike të kësaj jave. Angelo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Angelo. Në fakt janë lajme interesante sepse meqenëse përmendë shifra, janë €177 milion në 3 muaj, ku vetëm €144 milion ndërtimi janë dhënë vetëm në Tiranë. Pra, këto kostot të ndërtimeve, këto janë vlera e parashikuar investimit që do të bëhet nga këto leje. Mirë, ndjekim kronikën dhe shikojmë se për çfarë do të flasim për këto dhe jo vetëm këto natyrisht tema. Ndjek. €177 milion ndërtime të reja janë miratuar në të gjithë territorin e vendit gjatë 3 muajve të parë të 2018-s, një trafishim krahasuar me një vit më parë, çka tregon se bumi i ndërtimit është sot më i fortë se kurrë, veçanërisht në kryeqytet, aty ku do të investohen €144 milion. Nga torta e projekteve ndërtimore të miratuara nga janari në mars, pallatet zën €47 milion, apo rreth çerekun e investimeve të planifikuara, ndërsa pjesën e Luanit, prej €81 milion shëzën hotelet. Hotelet, sipas shifrave të Instat, duket se do të jenë të përqendruara në kryeqytet e jo në zonat bregdetare, ndërsa do të zënë 285.000 metra katror, apo 7 herë sipërfaqen e sheshit Skënderbej, të ngjeshur vertikalisht në kulla. Nga ana tjetër, qarqe si Dibra dhe Kuksi kanë miratuar vetëm nga një leje ndërtimi dhe do të përfitojnë një total investimi prej €283.000. Për koincidencë, këto dy qarqe janë edhe më të varfrat në vend së bashku me Elbasanin. Aty arritja ekonomike e vendit nuk është ndjerë, ndërsa prodhimi i brendshëm bruto për frym rritet vetëm me të kurrjen e popullsisë. Këto 3 qarqe kanë numrin më të madh të familjeve në skemën e ndihmës ekonomike, si edhe numrin më të vogël të bizneseve, duke bërë që të ardhurat e vetme të vinë nga emigrimi apo nga borxhet. Mirë, shumë interesante, Angelo. Që mund të themi, €177 milion tingëllon si numër i madh. 144 milion është gjithashtu një numër shumë i madh, pra do të thotë vetëm 33 milion investime në ndërtim janë jashtë Tiranës, 144 milion janë në Tiranë. Si shpjegohet ky boom, po e quaj, investimi në kryeqytet në këto moment? Në fakt duket sikur Bashkia e Tiranës e ka liruar dorën, le të themi, tashmë para zgjedhjeve dhe ka dhënë €144 milion leje ndërtimi. Ajo që bie në sy është në Tiranë po ndërtohen tashmë pallate edhe hotele, një diçka që deri më tani nuk ishte ndodhur, sepse njeriu normalisht mendon kur kemi prioritet.
Janë ndërtuar për hotel, për kulla. Pra është rritur sipërfaqja e ndërtimit që do të thotë është rritur numri i kateve ku ato ndërtohen. Për shembull, vetëm për hotelin në Tiranë do të ndërtohet 7 herë sa sipërfaqja e sheshit Skënderbej. Pra, gjitha ajo hapësirë e madhe e ngjeshur ndërkohë, ndërkohë që gjitha lejet e ndërtimit kapin të themi sipërfaqen e Vatikanit. Kjo është e madhur vetëm si trualli që do të zënë. Se po ti marrin pastaj. Jo, në fakt sipërfaqja e ndërtimit. Jo trualli, pasi do të ishte me gjithë katët. Dhe ajo tjetër fakt i rëndësishëm është se flasim për këto €1.000.000 të dhënë në 3 muaj, pra flasim për muajt janar, shkurt dhe mars, pra është një bum i jashtëzakonshëm. Është një bum i jashtëzakonshëm, sidomos po ta krahasojmë për shembull që të njëjtën vlerë kishte ka për gjithë vitin 2016, ndërkohë që ne këtë realizojmë vetëm në 3 muaj. 1/4 e kohës. Në 1/4. Po mirë, pra ku po shkojnë këto? Dhe çfarë, se ky është momenti kur këto po themi ndërtesa, këto godina janë ende në grop, janë ende duke hedhur themelet apo duke u ngritur etj. Po në 5-6 vjet, çfarë do të jenë këto kulla? Çfarë do të jenë këto hotele të reja? Si do të funksionojnë? Cili do të jetë aktiviteti ekonomik i tyre? Se kam përshtypjen këto janë qendra ekonomike, siç po. Po, në fakt kur jepet një leje ndërtimi, Bashkia e Tiranës justifikohet me atë planin urbanistik që do të thotë ne kemi planifikuar gjitha këto dhe prandaj po i japim. Por në të vërtetë këto projekte duhen vlerësuar në bazë të kostos edhe të vlerës shtuar që ato japin ekonomia. Ka vërtet nevojë për kaq shumë pallate apo vin kaq shumë banor të rinj në Tiranë sa që ne duhet të plotësojmë me 100.000 apartamente të reja në vit? Se po, kemi dëgjuar Mazvikun dhe Velin vazhdimisht që thonë që vin kaq mijë qytetarë çdo vit, Tirana po ndërtohet. Por po ashtu projekcionet e popullsisë tregojnë që deri në vitin 2050 Shqipëria do të kurret së bashku me kryeqytetin, që do thotë që ndoshta do të ketë një plotësim momental dhe më pas do të shpërthej fluska e ndërtimit që po krijohet. Po mirë, për ne profanët, nëse mundem që ta mbyllim këtë. Kjo gjëja, ju si shikoni, ju në ekonomi, këtë boom investimi, sepse unë me sa kuptoj unë nga larg, investimi është gjë e mirë, investimi është punësim. Këto, po themi, hotele apo kazino në të ardhmen, gjithashtu do të punësojnë njerëz, do të presin turistë etj. Ju si ekonomistë shikoni këtë me optimizëm, si diçka e mirë, krahasuar me vitin e kaluar, apo është kjo diçka për të shqetësuar e për të parë me një sy skeptik? Le të themi që qeveria ka shpallur turizmin si prioritet. Që do të thotë që do të ishin vija bregdetare e Shqipërisë që do të ishte prioritare dhe aty do të përqendroheshin të gjitha investimet e reja. Por nëse ne marrim qarkun e Durrësit edhe qarkun e Vlorës, që praktikisht kanë 90% të vijës bregdetare të shfrytzueshme nga turistët në Shqipëri, ato marrin më pak se 1 milion euro investime në këtë 3 mujor. Në krahasim me Tiranën që merrin 144 milion euro. Që do të thotë, edhe në Tiranë ato pallatet e reja që u bëhen, ato janë investim vlerë shtuar vetëm për pronarin që po i ndërton atë, për zhvilluesin. Edhe ato hotelet apo ato kazino, ndoshta do të sjellin një pjesë të ardhurave që buxheti nuk grumbullonte më tashmë, por në ekonominë qarkulluese të shqiptarëve nuk do të kishin një impakt aq të madh sa do të kishte një hotel me 5 yje apo një kompleks hotelesh në Bregdet. Mirë, dhe pikpyetjet pastaj ngrihen duke qenë se flasim për këto 3 muaj, jemi përpara zgjedhjeve lokale, kështu që ngrihen disa pikpyetje dhe bëhen disa. Ne kemi hasur këtë pra, që më shumë investime në prag zgjedhjesh dhe mbase shumë gjëra duken paksa të çuditshme, ndoshta pse ndodhi gjithçka brenda këtyre 3 muajve kur mund të në fakt siç kemi bërë një moratorium të tenderave përpara zgjedhjeve për institucionet vendore, ndoshta do të ishte mirë të bënim edhe një moratorium për lejet e ndërtimit gjatë kësaj periudhe para fushatës. Bashkire, por me sa duket nuk e kam parë të arsyeshme për momentin. E ti e kupton sepse. Mirë. Dakor, shkojmë më tutje me një tjetër temë. Është një temë interesante edhe kjo, sepse sipas Instatit, Kuksi, Dibra dhe Elbasani janë me nivelin më të ulët të jetesës. Jetesës Shqipëri janë qarqet më të varfra. Më të varfra. Pra janë me Kuksin që mban kryesimin e varfërisë në vend. Fatkeqësisht, për ta thënë një treve e cila është e pasur në burime, me liçenin e Kuksit furnizohet me energji elektrike, po themi shumica e Shqipërisë, megjithatë Kuksi nuk është se merr ndonjë gjë mbrapsht për ujin që i ka ofruar vendi. E çuditshme është edhe Elbasani që është kaq afër kryeqytetit, gjithsesi pra në bazë të ku është bazuar ky studim. Atëherë janë të gjitha shifrat, të gjitha dhënat që na vën dispozicion si Instat, si Banka e Shqipërisë, si çdo institucion tjetër që mat nivelin e jetesës, që këto 3 qarqet janë më të varfrat, duke matur fillimisht nga aktiviteti ekonomik, që do të thotë ka më pak biznese në këto zona. Dhe ato biznese që janë biznese të vogla që arrin të punësojnë
veten e tyre, pra jo të gjenerojnë të ardhura shtetit. Janë zonat me largimin më masiv të rinjve, pra nuk gjen ndoshta mbëshatar të mit në këtë zonë nuk i arrin të gjesh. Po ashtu janë qarqet që kanë nivelin më të lartë papunësisë. Janë qarqet që kanë numrin më të madh familjeve në skemën e ndihmës ekonomike. Dhe për ironi janë gjithashtu 3 qarqet që preken nga 3 investimet më të mëdha në infrastrukturën në Shqipëri. Kemi rrugën e Arbrit, rrugën e Kombit, edhe autostradën Tiranë-Elbasan. Kjo nuk do të sillte në fakt në zhvillim? Kjo suppozohet të sillte zhvillim, por kemi rrugën e Elbasanit që tashmë është drejt përfundimit të themi dhe nuk po jep një efekt të qëndësishëm në Elbasan. Ka një rritje minimale të aktiviteteve të reja, që do të thotë që nuk ka arritur përdoria të impaktin e nevojshëm. Po ashtu në Kukës, me vendosjen e tarifës së rrugës Kombit, ata qytetarë privohen, nëse ndoshta një qytetar do të kishte dëshirë të shkonte ta vizitonte Kuksin, ai 10 euro që i vajte e ardhje sigurisht që bëhet një pengesë. Edhe i kthehet me kosto Kuksit në fakt mbi të gjitha. Edhe Dibra, gjithashtu pra që e dim që është një histori e mënjanimit, po themi gjeografik, për shkak të mungesës aksesit dhe mungesës së kësaj rruge. Po, nëse do të shikoni më anën tjetër të medaljes, pra përmendëm qytetet me nivel më të ulët ekonomik, pa aty ku është përqendruar gjithë aktiviteti i Shqipërisë, le të themi, 70-80% është Tirana, Durrësi dhe Fieri. Në këtë 3 këndësh zhvillohet e gjithë ekonomia, mbledhen gjithë të ardhurat, gjithë aktiviteti. Po, pikërisht këto 3 qarqe. Fieri për shkak të bujqësisë edhe afërsisë me portet kryesore, rrugëve, pra ndikohet sepse është pjesë e Myzeqes, po e quajmë edhe si quaj dikur hambarit. Pra është aktivitet bujqësor ai që e forcon Fierin, po themi, se në Tiranë aktiviteti ka mbështetjen mbështetet tek ndërtimi, tek industria dhe qendra e biznesit, po themi, fasoneri dhe gjithë. Edhe shërbimet duhet thënë që janë shtylla e një ekonomie. Dhe shërbimet janë më të zhvilluara, pra që nga kafenet e deri tek telekomunikacioni, çdo gjë tjetër, çdo e mirë, jo e prekshme, që quhet shërbime, janë të zhvilluara në këtë zonë. Shumë mirë, drejt fundit Angelo, po ju si ekonomist gjithmonë, kur i shikoni këto, unë po imagjinoj që mënyra më e mirë për të qenë është një mënyrë e një trajshme të qenë, ku ka barazi ekonomike, themi, midis rajoneve të vendit, ku secili ka forcën e vet edhe dobësitë e saj, por që në gjithë është ky një shqetësim për ekonominë, këto qarqe për Kuksin sidomos, po mendoj, Kuksi me aeroport, Kuksi me autostradë, Kuksi pranë Kosovës, Kuksi, pra që është në bashkë në mes të vendit, aty u afrua kaq shumë me Tiranën, mbas 9 orësh që të vije nga Kuksi, u bë 2 orë gjysmë që të vije nga Kuksi, dhe prap Kuksi mbetet në fundin. Kuksi me ekipin që konkuron për fituar kampionatin vit mbas viti, dhe Kuksi prap i varfër. Në fakt zhvillimi nuk vjen përmes rrugëve apo përmes kampionatit të futbollit, por zhvillimi vjen përmes politikave që nxisin punësimin. Që do thotë, nëse qeveria nuk merr nuk merr incentiva për t'i lehtësuar ata biznesmenët ato që kërkojnë të investojnë në Kukës, në Dibër apo në Elbasan, nuk do të ketë zhvillim. Kjo sjell pastaj edhe është pasojë gjithçka. Pra ndoshta do duhet pak angazhim më i fortë për ta bërë. Ndoshta për shembull të kishim një TVSH të reduktuar në këto zona, të kishim një tatim fitimi 0 për pjesën më të madhe të bizneseve. Duhet ishte një politikë nxitse, apo një investitor i huaj kur të vinte, ndoshta ta merrte truallin falas në ato zonë. Dakor, kryeministri Rama është betuar se do ta marrë Kuksin si bashki këtë vit dhe kjo ndoshta do ta ndal dot thotë ai. Kjo ndoshta do të jetë një arsye më shumë, jemi në prag të zgjedhjeve vendore, mbase është momenti tani në këto qytete, pse jo, të zgjidhet duke futur të bëjnë zgjidhje të reja duke futur pak arsye në punë për të kuptuar se cili do të ishte personi i dur për të sjellë. Jo, pse jo, jemi në zgjidhjet lokale. Flasim Kuksi, Dibra, Elbasani, nëse janë në këtë pikë. Zgjedhin kryetarët e bashkive. Le të mendojnë për këtë, ndoshta për një moment harojnë militantizmin dhe të shikojnë se cili është njeriu i cili mund t'i japi vërtet shanse për të ecur përpara, sepse ashtu do bëj. Prandaj votojmë dhe prandaj kemi zgjedhje, apo jo. Ti ke shumë të drejtë. Ti ke shumë të drejtë. Mirë, zotrin, faleminderit Angelo për këtë moment ekonomist. Sot marr pra kolegu ynë Angelo Aruni, zotrin, që vjen edhe na informon mbi çfarë është e rëndësishme ekonomike në këtë javë. Ne do të rikthehemi në program me më shumë. Tani kemi disa prej imazheve që vijnë nga bota, duke nisur me një që vjen nga Tirana, në fakt është Bjell Shkullaku, që ka ofruar këtë për AFP-n nga protesta 2 muaj më parë. Por shikojmë, bëjmë një xhiro të botës pra përmes imazheve dhe vim sërish në Dita Jonë. Po, vim këtu në Dita Jonë më pas për të qenë me rritjet sociale dhe me Erion Tushën. Rikthehemi pas pak.
këtu në Dita Jonë së tani për të parë disa prej postimeve të fundit në rrjetet sociale, disa prej personazheve të rëndësishëm kanë hedhur gjëra të tjera deri on dushin ai kalon në një skan të shpejt sot në mëngjes. Patjetër që po. Mirëmëngjes për herë të tretë. Do kemi goxha prurje sot, kemi një buqet variable për sa i takon ngjyrave, pasi do i kapim të gjitha, do ndalemi fillimisht tek ajo që ndoshta shqetësoi një pjesë të madhe të opozitarëve gjatë protestës së 2 qershorit, pse Monika Kryemadhi nuk ishte e pranishme në të. Nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook ajo ka dashur të saktësojë arsye ku sipas saj nëpërmjet këtij mesazhi do doja fillimisht të falenderoja të gjithë ata mira qytetarë që më kanë shkruar dhe janë interesuar për shëndetin tim. Sot është dita e 7 pas një operacioni të vështirë që kam kryer. Ishte një ndërhyrje urgjente që duhet ta kryeja pas insistimit të mjekëve. Doja që kjo betejë imja të mos interferonte as pak në luftën që shqiptarët po zhvillojnë këtë muaj për zgjedhje të lira dhe të ndershme, për një Shqipëri të drejtë që në themelin e saj ka votën e lirë dhe jo votimin monist. Me këtë rast përmbyllet fjala e zonjës Kryemadhi, doja t'i thoja edhe 2 fjalë Edi Ramës. Mos e kthem në çështje personale këtë gjë, përmbajta borrët e tu të portaleve dhe komenteve anonime që paguhen nga taksat e shqiptare, në vend që këto para të shkojnë në shërbim ndaj tyre, ti shpenzon për këtë lukuni anonimësh që sulmojnë me shpifje, sharje dhe ofendime, duke referuar kështu fjalëve që kanë qarkulluar në rrjetet sociale për sa i takon zonjës Kryemadhi, apo edhe komenteve të ndryshme që qarkullojnë në lidhje me të. Do lëm pas shëndetin e saj për të themi të shkuar, patjetër që po, edhe gëzuar me këtë rast, meqense jemi edhe në ditë feste sot. Do ndalemi tek Petrit Vasili, i cili ka dashur që të sjellë edhe një herë në vëmendje atë që ndoshta ishte një lajm i dieshëm për sa i takon Komisionit Evropian dhe propozimit të Holandës për heqjen e vizave për shqiptarët, duke u nisur në sajt të kriminalitetit të shtuar në vend, pavarësisht se ne nëpërmjet një kronike të Elona Gjylmit këtu në A2CNN përcaktuam se janë më pak se 3.000 shqiptarë që jetojnë në Holandë dhe shumica e tyre nuk kanë lidhje me kriminalitetin, që është i një sasie akoma më të madhe dhe nuk mund ta bëjnë ata kurse si. Por zoti Vasili thotë që Edi Rama ka vetëm një qëllim, të izolojë shqiptarët dhe të rivendos vizat atyre. Sipas tij, Parlamenti holandez miratoi një rezolut i shtyr nga racistët holandezë antishqiptar, por qeveria holandeze nuk do ta përcjellë në Bashkimin Evropian, pasi sipas zotit Vasili, Natasha Berthaud, zëdhënëse e Komisionit Evropian, ka reaguar në lidhje me kërkesën e Holandës për pengimin e lëvizjes së lirë dhe vendosjen e vizave për shqiptarët, duke thënë se në varësi të situatës do të shihet edhe sa do të zgjas procedura. Kjo është një kërkesë që bëhet për herë të parë dhe hapi i radhës është të njoftojmë Këshillin dhe Parlamentin. Në rast se kjo kërkesë do të miratohet, atëherë do të pengohet lëvizja e lirë për qytetarët shqiptar. Ne do të kryejmë një proces të plotë analizimit të rrethanave, thot ajo, dhe më pas gjethet do t'ia dërgojmë Parlamentit, duke referuar kështu kësaj lëvizje të gjerë që ka marrë Holanda për sa i takon kriminalitetit të shtuar në vend. Do lëm pas edhe këtë tezë për të kaluar tek një tjetër çështje, sikurse është tërmeti që e preka pak edhe në fleshët informative, është bërë vështirë jetesa në Floq për të gjithë banorët e kësaj zone, të cilët tani më jetojnë në çadra. Ju thash gjatë fleshëve gjithashtu që është shtuar edhe infektimi atyre që jetojnë në çadra. Ka pasur komplikacione shëndetësore, ka pasur një prani të bluzave të bardha aty për t'i asistuar dhe për t'i qëndruar pranë, ndërkohë që frika ekziston për lëkundje. Janë 900 lëkundje të njëpasnjëshme që kanë tronditur Korçën gjatë 3 ditëve dhe sipas sismologëve kjo gjë nuk është stabilizuar ende, por priten të tjera, ndaj ata janë të trembur, jo vetëm për shtëpitë e prishura, por tani më shumë se kur për rindërtimin e tyre dhe kompensimin për të cilën janë në një hije të madhe, pavarësisht të premtimit të kryeministrit që kjo do bëhet në një proces të përshpejtuar për të qëndruar sa më pranë banorëve. Ervin Saliani ishte i pranishëm dje si pjesëtar i opozitës për të qenë pranë dhimbjes së tyre, duke çuar ndër të tjera ndërmend faktin se çadrat e sjella nga kompani private nuk mjaftojnë dhe nuk kanë kushtet as për bagtit dhe jo për njerëzit, sipas tij. Qeveria duhet në mënyrë të menjëhershme t'ju dërgojë ushqime, ilaçe dhe rroba, duke parë gjendjen e jashtëzakonshme dhe t'i dëmshpërblej banorët për çdo pronë të dëmtuar, por sikurse e tham, tani më ka një vendim qeverie në lidhje me këtë gjë. Do kalojmë tek çështja e radhës, ashtu sikurse është vënë re ditët e fundit, ka pasur një reagim të vazhdueshëm për thënë që një hone e protestës tani më nuk mund të shuhet aq kollaj. Kelejda Libeja ka dashur të referohet edhe një herë asaj çfarë ndodhi të dielën. Nuk ka njeri në Shqipëri, thot ai, që i ka dhunuar më shumë policët se sa Edi Rama, duke i kthyer ata në shërbim të krimit, roje dhe punonjës në ngarkim, shkarkim të hashashit, heroinës dhe kokainës.
ndryshe nga kjo qeveri që kur ishte në opozitë dhunonte policin, Lulzim Basha dhe Partia Demokratike thot në çdo protestë kanë qenë në mbrojtje të policëve me thirrje të hapura dhe me veprime konkrete, edhe pse protestuesit janë dhunuar dhe provokuar vazhdimisht nga policë të infiltruar civil prej shefave të tyre të inkriminuar, shoqëruar kjo dhe me një video përkatëse shkëputur pikërisht nga nata e protestës. Por për sa i takon këtyre akuzave, duhet të themi dhe ta pranojmë edhe një herë që nga Partia Demokratike ka pasur një thirrje qoftë edhe në rrjetin social Facebook për të ruajtur qetësinë dhe për mos përdorur dhunën ndaj policëve, pasi ata në fund të fundit, sikurse thonte në postimin e saj Partia Demokratike, janë një pjesë e opozitës së bashkuar që në zë thon me vete Rama ik, Rama ik, Rama ik. E lëm pas edhe çështjen e protestës, të gjitha këto gjëra tani jemi me një fushat të hapur nga ana e Partisë Socialiste, por të pa deklaruar nga ana e Partisë Demokratike, që një kohësisht gjatë takimeve në përrethë zoti Basha shpesh herë ka përmendur faktin që ne kur të vim në qeveri do të sjellim ndryshime dhe këtë gjë ka dashur ta sjell edhe nëpërmjet një tjetër postimi në rrjetin social Facebook. Doria Teliti i kësaj partie kundër të tjera ka renditur edhe një sër pikash ku sipas tij Partia Demokratike ka planin e rimëkëmbjes, ju lutem lëreni aty. Ka planin e rimëkëmbjes ekonomisë duke sjell ofertën konkrete për shqiptarët. Të renditura në pika janë ulje me 30 lekë për litër të çmimit të karburantit, ulje të çmimit të energjisë për familjarët dhe biznesin, përjashtim nga skema vjetore e tatimit mbi vlerën e shtuar për çdo biznes me xhiro nën 14 milion lekë në vit, tatim fitimi 9%, duke ulur kështu dhe duke hequr taksën progresive por duke kaluar në atë të sheshtë, dyfishim të buxhetit për arsimin e lartë, tarifa zero, thot ai bachelor dhe master për rreth 90% të studentëve dhe rritje të ndeshme të pensioneve dhe energji elektrike falas deri në 200 kW në muaj për familjet me ndihmë ekonomike. Thënë këtë, duke i dashur të referohemi të gjithë këtyre ngjarjeve, kryeministri ka pasur një reagim jo më larg se 10 minuta më parë, duke i uruar të gjithëve gëzuar Bajramin. Në rregull, mirë. Ishte çuditshme fakti që kishim patur asnjë urim nga politikanët, nga tipike, po megjithatë s'ka munguar. Në ditën e festës. Shumë mirë. Faleminderit Erion. Faleminderit Erion Dushi, ishte bloku i lajmeve që vijnë nga rrjetet sociale, zotrin një vështrim pra që Erionin afron çdo ditë këtu në Dita Jonë, do të shkojmë. Që mbase jeni zgjuar tani më sepse është ditë pushimi, e keni marrë vërtet me një ritëm më të ngadalë dhe bëni shumë mirë. Ne keni Tanjën e cila na bën një përmbledhje të shkurtër si do të jetë motja në Shqipëri sot dhe çfarë duhet prisni përpara se të organizoni ditët tuaja, Tanja. Po, në fakt shumë shkurtimisht për atë çfarë do të ndodhë me kushtet e motë gjatë ditës së sotme, duke qenë se është dhe festa e Bajramit dhe njerëzit janë pushim, është një ditë shumë e këndshme për të shfrytzuar dhe për të kthyer ato vizitat e rastit tek njëri tjetri, pasi pjesa më e madhe e territorit deri në mesdit do të jetë kryesisht me kthjellime, pra ulëtësia perëndimore, ndërkohë kthjellimet e vranësira kemi në zonat lindore, rrezikojnë nga shija deri në mesdit zona jug perëndimore e territorit, pas mesditës kemi fuqizim të vranësire, kjo kryesisht në zonat kodrinore dhe malore, presim shqira fat shkurtër, kjo në zonat lindore, më të konsiderueshëm në veri dhe në verlindje. Temperaturat janë rritur lehtë në mëngjes, një rritje më të ndjeshme ka në orët e mesditës së sotme, kjo si pasojë e kthjellimeve të dukshme gjatë gjithë ditës së sotme, priti që maksimumin të shënojë 24 apo në zonat veçanta dhe 25 gradë Celsius. Duke ju uruar Bajramin, bashkë do të shihemi në edicionet informative në A2CNN. Si që kështë premtuar Tanja Porja për 24 dhe 25 gradë Celsius në zotrim me maksimalit, kjo është për që mirë njohës, bas ti nëntori vjen qershori. Por, tani do të shikojmë edhe një herë shpejt hartën e Tiranës e zotrin, para se të mirëpresim këtu në studio edhe të ftuarin tonë të radhës, ai është Dritan Shano, analist dhe ekspert i ekonomisë, me cilin do të flasim pak për situatën politike që është zhvilluar këtu tek ne. Më parë trafiku shumë shpejt, pra shikojmë rrugën Teodor Keko e cila paraqitet mirë tani në mëngjes, ka vetëm pak vonesë tek semafori në qendër të saj, pesa për Nys Berishpa, por përndryshe është një rrugë lehtësisht e qarkullueshme, me sa duket Tirana është ende nën efektin e festës, pra dhe njerëzit i kanë lënë makinat në shtëpi, ka më pak qarkullim se sa në ditë zakonshme dhe kjo mund të shihet qartë nga e gjelbërta që dominon rrugët e qytetit. Shikojmë që ka pak vonesë tek rruga Asim Vokshi sipër pra dhe Don Bosco dalja e saj në Unaz, ka vonesa të zakonshme. Në të dy skajet e rrugës së barikadave mund gjeni pak pritje, pra pak makina që presin në semaforët atje. Shikojmë gjithashtu kryqëzimin e rrugës Bardhyl me rrugën Hoxha Tasim në Unazën lindore që ka pak vonesa atje dhe shënuar me të kuqe dhe trafik do të gjeni në ngjitje në zonën e medreses para kryqëzimit me Unazën dhe qendrën spitalore universitare, si dhe tek tregu industrial. Përndryshe, qyteti është shumë mirë i kalueshëm tani në mëngjes dhe ne jemi gati për bisedën tonë të fundit këtu në studio.
për ditën e sotme. Mirë, shumë mirë, jemi në studio së bashku në minutat e fundit dhe si përherë nuk mund të ngoj edhe analizat politike këtu në Dita Jonë dhe duam të përpiqemi si përherë, përpiqemi të kuptojmë diçka më shumë se si mund të shkojë kjo krizë politike e cila shpeshherë na sill të papritura, por që me Dritan Shanën nuk e di se sa mund të kuptojmë, nuk e di deri tani Dritan, ti ke kuptuar ndonjë gjë se si të shkojë kjo situatë? Se ne përpiqemi, bëjmë biseda këtu, bëjmë pyetje me njëri tjetrin, na duket vetja nga ndonjëherë si Sa më shumë bisedojmë, aq më pak kuptojmë. E fillojmë se ç'duhet këtë ditë. E fillojmë. Si kundër ma urojnë mua Krishtlindjen dhe Pashkën. Okej, në rregull, po. Unë dua të uroj gjithë besimtarëve musliman për shumë vjet gëzuar Fitr Bajramin këtë ditë të shenjtë për ta. Pastaj vim dhe merrem me këto tolovit tona, sepse për mua si besimtar është shumë e rëndësishme që të kem një projekcion shumë afatgjatë dhe të referohem një autoriteti shumë afatgjatë. Dhe kam vënë re që komunitetet fetare i kanë bërë thirrje politikës këto ditë që të mbledhin mend të kokës, mos t'i dorëzohet asaj afatshkurtshmërisë që me të cilën po i zhvillon ngjarjet. Duke ftuar ata që kanë përgjegjësinë më të madhe të marrin edhe atë ngarkesën më të madhe, detyrën më të madhe që i takon dhe nuk mund t'i fshihen, duke treguar kundërshtarin me gisht për të zgjidhur këtë situatë që po ndodh. Friedrich Hayek thotë që smundja e intelektualit është parashikimi dhe intelektuali nëse do të jetë intelektual duhet heqë dorë nga kjo smundje e keqe. Absolutisht. Nga parashikimet. Nuk ka parashikime sepse ne ftohemi të parashikojmë skenar të mundshëm, por përballë kemi një sjellje njerëzore. Sjellja njerëzore është e paparashikueshme, aq më tepër kur bëhet fjalë për një zemërat të mbledhur në gjithë këto vite e lidhur kryesisht me përkeqësimin e standardeve të demokracisë, të zbatimit të ligjit, të drejtësisë dhe në fund fare të parasë që i ngelet në xhep shqiptarëve nga gjithë to ngjarje ndodhira që kanë ndodhur, nga shtimi i taksave ditën e parë të qeverisjes edhe deri ke 15 milionë për kilometër i rrugës Milot-Boldren më e fundit. Në midis qëndron një job 140 milionë euro e vën nga një arbitrazh ndërkombëtar mbi një veprim të kryer nga një person i vetëm se ashtu i pëlqen. Të gjitha këto gjëra, domethënë të mbledhura së bashku që rëndojnë fort mbi kurrizin e çdo socialisti dhe çdo demokrati në këtë vend, nuk mund t'i parashikosh se si do shfaqen dhe si do përcillen sa më afër afron ajo dita e votimeve, se nuk ka zgjedhje në këtë vend, ka votime. Megjithatë, Dritan, pak kënaqësitë e njerëzve ndaj politikës nuk janë asgjëre. Ne shumë shpesh kemi folur se si shqiptarët ndihen të papërfaqësuar, qofshin nga Partia Socialiste, qoftë nga Partia Demokratike apo nga Partia Lëvizja Socialiste për Integrim dhe të tjera. Njerëzit në shumicë shprehen me papërqyeshmëri ndaj forcave politike. A ka mundësi tani që kjo që ti përmende, kjo po themi padrejtësi, ky korrupsion, kjo keqeverisje e zakonshme në Shqipëri dhe kjo pakënaqësi popullore të kanalizohet në hullin opozitare, ku është Monika Kryemalldi dhe Lulzim Basha që përfitojnë të parët fare nga kjo, pastaj gjithë shqiptarët mbas nëse apo do të refuzonin ata si sa të tjerë. Atëherë, domethënë gjithnjë më tepër ndeshemi me këtë kurth. Që për mua më shumë se sa kurth real është një kurth mendor i krijuar siç krijohen. Dihet nga të gjithë domethënë se si mund të bombardohet truri i njeriu dhe sa më aguridh thjesht në demokraci, aq më kollaj është që të biesh në të tilla kurthe. Nuk janë të reja. Nuk janë vetëm shqiptare këto gjëra, domethënë. Ne jemi shumë vonë në këtë histori. Tani, ka një problem vogël të mes. Është e vërtetë që me të drejtë apo pa të drejtë shqiptarëve i thuhet, mirë se po heqim Ramën, po këtu është Luli dhe Monika. Atëherë, edhe unë si gjithë shqiptarët e kam bërë gjithë këtë arsyetim. Këtu nuk bëhet laf për Lulin dhe për Monikën. Okej? Këtu bëhet fjalë për rregullat e lojës së të bashkëtesës mes njëri tjetrit. Këto janë prishur. Pastaj, ajo që kërkohet nga protestat, nga zemrata, është rivendosja e rregullave të lojës. Partia Socialiste është kapur gjallë duke bërë gol me dorë. Nuk është dora e Zotit.
është dora e një elementi kriminal i cili ka ndërhyrë fort në rezultatin zgjedhor, duke prodhuar deri dhe çam në dibër. Socialistët nuk e pranojnë. Thonë ka mundje të pasur. Natyrisht po qese pranojnë socialistët këtë gjë, atëherë në këtë vend ka demokracia. Nuk ka rëndësi, por ky nuk është justifikim. Jo, absolutisht. Ky nuk është justifikim. Tash që të vite te çështja që juve ngritet. Të gjithë parasyve tonë shohim që shtëpia jonë, Shqipëria po digjet. Dhe të gjitha njerëzit që e bëjnë të arsyetimin e bëjnë sikur janë të cepi i shtëpisë që po digjet, po nuk janë brenda dhe po digjen dhe ata bashkë me shtëpinë, dhe duan të më thonë mua, drejt Anshanos, i cili del në protestë atje, më thonë sa herë që ka një protestë, që shiko, ti nuk ke për ta shqyer derën e shtëpisë me shkelm për të shpëtuar familjen tënde, të tashmen dhe të ardhmen tënde, sepse po e shqeve ti derën e kësaj shtëpie që po digjet flak me shkelm, shpëton përveç familjes tënde, shpëton dhe Luli dhe Monika. Unë do ta shqyej morti këtë derë, sepse duhet të shpëtoj familjen time në radhë të parë, duhet të shpëtoj familjen tënde në radhë të parë, dhe nuk është e thënë, dhe ky është një gabim i madh, domethënë, sepse projektohet vështrimi i shqiptarit që po qese iku Rama, do vinë këta, jo, do ketë zgjedhje. Do ketë zgjedhje dhe shqiptari duhet të mundohet kësaj radhe tek e hedh votën, nëse do ta hedhi, dhe të thotë, "Ore, nuk duhet mbi Luli. Nuk duhet mbi Monika. Ta hedhi votën." Dritan, kush do të vi, sepse alternativat tona këto janë, do iki Rama. Në Shqipëri kanë 140 parti të regjistruara. Po. Dakor? Ashtu, dhe ndoshta ka ardhur koha që shqiptarët megjithmonë ta mendojnë atë ditë se ç'do bëjnë 4 vjetët që vijnë. Ka alternativa të tjera, ka dje me vajza të rinj që po dalin, por nga ana tjetër mos harroni një gjë, kjo që po ndodh është shumë pozitive, sepse nuk po merren fare me Rama, Rama nuk dëgjon nga ky vesh. Lulzim Basha dhe njerëz të tjerë që janë atje në atë majën vendimarrjes të Partisë Demokratike. Pra ata që udhëheqin stilolapsin e ndërgjegja e Lulzim Bashës dhe ku diun se kush janë konfidentët e tij më të afërt, që udhëheqin stilolapsin që shkruan emrat, nga gjithë kjo që po ndodh në Shqipëri, që nga 2017 tani kanë marrë mesazhe të rëndësishme. Është e qartë që klasa politike shqiptare duhet të rinovohet ndershëm. Është e qartë që propozimi njerëzor që duhet hedhin tavolinë Partia Demokratike për t'ia bashkangjitur atij propozimi ekselent të programit që ka, duhet të jetë i vërtet, i besueshëm. Sepse është e qartë që nëse edhe i vërtetë i besueshëm, jo i besueshëm. Jo. Nëse dikush ju vjen dhe ju thotë që sot do bëjmë byrek. Okej, që është një nga gjellet e preferuara të shqiptarëve. Po byrekun do ta bëj Dritan Shano, është e sigurt që askush nuk e beson që do haj byrek atë ditë. Dakor? Pra, nëse Partia Demokratike sot ka një propozim real për të rikthyer demokracinë në këtë vend, sepse është çështje e demokracisë. Dakor, të demokracia është fjala demokraci ekziston vetëm për respekt të minorancës. Për asgjë tjetër nuk ekziston. Çdo respekt i mazhorancës është diktaturë. Ka mbaruar kjo punë. Pra, në momentin që ti ke një propozim të shkëlqyer, të taruar, të konfirmuar edhe nga ekspertizë ndërkombëtare, dhe nëse ti nuk vendos përfundimisht të ndash shapin nga sheqeri, të ndahesh nga e shkuara, sado e lavdishme e Partisë Demokratike dhe të propozosh një ofertë njerëzore tjetër, çfarë do të thotë ndash nga e shkuara? Që Sali Berisha do jetë më pjesë e listës deputetëve prezidentë? Atëherë, se nëse Sali Berisha është në listën e deputetëve, do ta zhbonte këtë? Atëherë, këto janë mendime që nuk i marr unë për fat të mirë. Jo, po themi, konkretisht. Nëse në listë për shembull është Sali Berisha dhe PD-ja kërkon ta votojnë sërish. Edhe një herë, këtë pyetje është e mira që të keni mundësinë t'ia bëni atij njeriu që kemi mandatuar për ta bërë këtë gjë. Pse kemi mandatuar? E kemi mandatuar kryetarin e partisë me këtë sistem që kemi sot, që t'i plasi kokat e t'i skuqen syt atje që t'i japi zgjidhje kësaj gjëje. Dakor? Ashtu. Dhe nëse është e nevojshme, dhe nëse njerëzit e përcjellin këtë mesazh që ti artikulove në mënyrë të qartë, atëherë ai duhet i bindet njerëzve. Pik muhabeti. Është fare e thjeshtë. Sepse ndryshe pastaj rrezikon besueshmëria e saj. Çfarë mungon në Shqipëri është indiferenca dhe jo çfarë mungon, këtë kemi me tepri. Indiferenca dhe pasiviteti dhe pastaj ne jemi të gjithë kritik nga mbrapa. Jo, partitë politike duhet marrin një mesazh të qartë. Unë mendoj që Partia Demokratike këtë mesazh të qartë e ka marrë. Partia Demokratike është e vetmja parti e cila e ka kryer një katarsis të saj në 2017, një pjesë e mirë e elitës së saj të shkuar politike, dakor? Është larguar prej saj dhe mua nuk më vjen mirë që ta mbyll bisedën tek një person, ëh? Mos e harrojmë këtë gjë domethënë. Po është ikonike Sali Berisha. Nuk ka rëndësi. Tash dëgjoni, boll me kultin e individit. Po dakor, edhe një herë, po nuk mund ta mohojmë këtë gjë që Partia Demokratike është sot ka një pull tjetër njerëzish, të ndryshëm nga çfarë ishin në 2013. Dakor? Ndërkohë, të lutem, në krahun tjetër,
do më thënë kemi Gramos Ruçi, ministër i Ramiz Alis, Skënder Gjinushi, ministër i Ramiz Alis, Themije Thomaj, ministre e Enver Hoxhës. Dakor? Mos numërojnë grumullin e madh të deputetëve, ku ta diun se çfarë. Të lutem shumë. Nuk është një situatë e paimagjinueshme kur i kërkohet dhe tregohet me gisht opozita në një kohë që është vendosur në mënyrë të heshtur që të mbikalohen zullumet e tmerrshme që ka bërë majoranca dhe aktualiteti i majorancës si nga retorika, si nga fjala e kryeministrit, si nga enturazhi, njerëzit me cilët ai ka rrethuar veten, është një realitet koreano-verior, të cilët fituan Kupën e Botës në 2009. Të lutem. Nuk mund të jemi ne shqiptarët njerëz që jetojmë një realitet imagjinar. Ti mendon që ndoshta ky ekip, meqense po flasim shumë terma futbollistik, ky ekip i Partisë Demokratike tani, mendon që vërtet nëse do të kishte pushtetin në dorë sot dhe nëse do të bëhej ky kalim pushteti, pra do të vinin në pushtet sot, do të ishin vërtet të aftë për të realizuar pikërisht këtë projekt dhe këtë imazh që ti ke për Shqipërinë ndryshe? Nëse nuk do ishin të aftë, atëherë njerëzit të dilnin me vrap në rrugë, mos prisnin 4 vjet e 5 vjet, po ti thoshin nisuni se nuk mbajtet premtimet. Shikoj si është puna. Nuk mund të ketë një politikë të shkëputur nga premtimet. Nuk mund të ketë një politikë, nuk është demokraci kjo, domethënë ideja që mora votën tani unë mund të bëj ç'të dua. Jo. Votën ta dham në bazë të një premtimi, 2 premtimesh, 3 premtimesh. Dhe ti je në kontroll të vazhdueshëm që nga dita e parë. Ç'është kjo histori domethënë? Hoqëm një sultan që ishte 600 vjet. Hoqëm një regjim në mënyrë figurative që ishte një sultan tjetër 50 vjet. Nuk ka sultan 4 vjeçar. Asnjë njeri, si shmuna. Qeveria është shërbëtor. Dhe këtë e flas sepse kam kaluar vetëm kurriz, dhe jam ndier shërbëtor, nuk jam ndier sundimtar. Ndërkohë që në Shqipëri zëri i shërbëtorit pëllet ulëret dëgjohet vetëm ai dhe nuk dëgjohet zëri i pronarit. Zëri i afendikojit, siç i thon ande nga jugu. Ç'është kjo histori? Pse do të kem unë frikë? Pse do të kem unë ndroje? Pse do të ndaloj unë i futur në kurthin e këtyre skemave e marifeteve politike, më the tash. Është shumë e thjeshtë, më vëlla. Zbërë detyrën, ik në shtëpi. Jemi në fund për të bërë një replikë të fundit, sepse sa mirë që të kemi që të mund të sqarojmë këto. Nga ana tjetër këta e pikturojnë ndryshe këtë histori, ku thonë që nëse ne ç'dojmë tani dhe sistemi zgjedhor bie, sistemi demokratik i zgjedhjeve një herë në 4 vjet dhe rotacionit politik normal bie, thonë këta, është sikur, okay, na ka hyrë 1000 në shtëpi, po themi ajo përgjimi i telefonatës, por nuk i vihet flaka shtëpisë për 1000 e nuk shkatrohet shtëpia e tëra, sepse përpastrohet, thonë ata, PD-ja ka vendos ta pastrojë shtëpinë me buldozer. Këtë nuk do ta lejojnë. S'është vërtet kjo gjë. Atëherë, si shpuna, unë nuk pres nga një forcë politike që genetikisht stabilitet quan vijimsinë e saj të gjatë. Stabilitet quan votimin, por jo zgjedhjen. Unë nuk pres ndryshime. Kjo që po ndodh është krejt normale për historinë dhe trashëgiminë e Partisë Socialiste. Bile po shkon tek ajo që ata njohin më mirë dhe kanë shijuar më mirë. Ai miu që ka hyrë në shtëpi ka bështyrë mbi ushqim. E ka helmuar të gjithë ushqimin. Dakor? Dhe zotërinjë thonë që nuk e djegim shtëpinë, por ama të ofrojnë këtë ushqim të helmuar. Vdekja është e sigurt. Ne po shkojmë me vrap të madh drejt një pamje që kemi parë më përpara. Një pamje kur votonte Bashkimi Grave, Bashkimi Profesionale, të gjithë këta për partinë e punës. Mua kjo nuk më shkon. Dëgjoj si është puna. Nëse neve nuk vendosim të shohim njëri tjetrin, ta duam njëri tjetrin, sepse kjo mungon. Ajo logjik është që ne ata ne duhet ta duam njëri tjetrin dhe të duash njëri tjetrin do të thonë që të zbatosh rregullat